nderuar, mirëmbrëma edhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Sonte do të mund ta shihni intervistën me Ekrem Hajdarin, drejtorin e AKP-s, të cilin sapo e kanë shkarkuar bordi i tanishëm i AKP-s. Mirë po, për juve që do të rini me neve deri në fund të emisionit, pas kësaj interviste, do të mund ta shihni një debat zgjedhor me kandidatët për kryetar të Këshillit Nacional Shqiptar në Serbi. Ky Këshill Nacional Shqiptar i ka zgjedhjet këtë diele në Luginën e Preshevës dhe është shumë e rëndësishme sepse vendos për çështjet flamurit, çështjet arsimit, kulturës dhe informimit të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Dhe para se të dalin shqiptarët në Luginën e Preshevës në zgjedhje, do të mund të shohin kandidatët dhe programet e tyre pas kësaj interviste. Zotni Hajdari, mirë se erdhe në Jeta në Kosovë. Mirë se u gjeta. Edhe pse i shkarku më qesh, po më duket interesant, veç kalzon pse të shkarku. Po, unë në princip jam kështu i harreshëm edhe kjo shkarkimi im nuk është se ma ka prish fort disponimin, kuptohet, nuk është edhe situatë e lehtë, po në përgjithësi jam njësoj, vazhdoj me të njëjtin ritëm. Pse më kanë shkarku, pyetja është për mua akoma mbetet paksa enigmatike me të drejtën. Akoma sot e kësaj dite saktësisht nuk e di pse arsyen. Ato arsye të cilat i kanë listuar bordi në mocionin e tyre për shkarkim, për mua janë të kota, paksa nuk qëndrojnë fare, janë përkundrazi edhe mbien deshme qëndrimet e mëhershme të bordit, i cili ka dalë edhe publikisht, është krenu me po të njëjtat rezultate, do të thotë të menaxhmentit edhe të bordit. Kur u krenu bordi, herën e fundit? Po, në për raportimet shambull të që i bëjmë në kuvent, të komisionet relevante... Po, veç dhe ta pëtojnë të mirat i kena bojnë na e na përgjesh për të mirat. Mirë dhe, po të mirat e të këshijat bashkë i kemi kalu. Unë atë që ka deshtë atë them, që është me rëndësi, me kuptu, me këtë faktin që vetëm unë jam shkarku, nga treshja menajmentet cilët jemi emru si ekip në atë kohë. I kje edhe 20 vezë drejtore. Po, natyrisht. Ne gjitha këto rezultate, gjitha këto të arritura, që ai ka dhëmë se ata 200 shkarku. Janë të pamohushme, leve që të veç dhe të them, janë të pamohushme ato rezultate, andaj edhe fakti i që sëd për drejdhët edhe thuhet mës punë, performanse dopt, është shumë e qëdesme përse vetëm e kremi, shambull, të themi. Po, edhe njerë, ato nuk qëndrojnë fare, askush nuk është dash me u shkarku asun, e lirë ma dy shambull zëvenz drejtorët edhe ata fare arsujes ka. Mirë, për me më shtetë këte që po thu, Petrit Gashi, me njerë mas te, kryetari bordit, se li se ka votu shkarkimin tënë, del edhe thot diçka shumë misterioze sa na për këtë neve publikut. Ka thonë, motivet reale të shkarkimit Zotni Hajdarit, besoj si do të bëhen të qarta për publikun, me përzgjedhjen e pasardhësit të Zotni Hajdarit. Në qka po aludon Zotni Gashi? Po, Zoti Gashi, si kryesusi bordit, gjithmonë ka kultivu një kultur shumë të harmonizuar në kuadrët bordit. Edhe mund të them lirisht që dikun 95% të vendimeve të cilat janë marrë në bord, janë marrë me unanimitet. Dhe ky veprim i bordit, kush ka votu, a përshkojmë pra, hajde përshkojmë një ka një. Kush s'ka votu për shkarkimin tënë, kush s'ka votu? Po, vetëm Petrit Gashi si kryesusi bordit nuk ka votu, ka votu kundër. Të gjithë të shtatit në momentin e fundit, une nuk e di akoma, po them nuk e kam të qartë, përse edhe dy të tjerë i janë bashku edhe është bo me shtatë vota. Dy të tjerë, që në fakt jënë qëpri PDK-s aty, edhe Knej Kadri Veseli ka dalë, ka thonë ke bo pun të mirë, jo vesh Kadri Veseli edhe Isa Mustafa, që për qudin të eme, të dy udhëhec partive, po thojnë që ashtu, a njerë që i kanë që në bord të asaj partive për dhe kësë që kanë betash, të kanë shkarku. Qush e spjegon të që të për publik? Po, shive, une nuk po du me ullëshu tash edhe me analizu këte se si ka marë epilogu dherim në këtë formë që të të shtatit me votu shkarkimin. Ajo që ka unë e them me krenari edhe për cilën ndje e mirë edhe sot pas shkarkimit është reagimi vetë kryeparlamentarit,
po edhe Zotit Mustafa, shamë si ishë kryeministër në atë kohë kur kam fillu punën, një mesazh i QTD-ve gjatë për krahas, e kanë qmu me siguri, e kanë vlerësu punën gjatë kësaj periude. Unë nuk i ndaj antarë të bordit se cilës parti i takojnë atëshysh. Njerës mundër me mendu që publikisht ata pëthojnë që i këry punë të mirë, nështëta mëra pa skerës pëthojnë shkarkoj e kremin. A mundët me ndodhë që kjo? Po mirë, unë nuk e di. Nuk e di, mundet edhe me ndohë, pse jo, ku e dim, ne e këto konstalacionet politike dhe kalkulimet e tyre, se si arrinë deri të një vendimi këtil, unë nështëta, edhe nuk përdu me i kuptu me thonë drejtëm. Si jo arrinë deri të vendimi në bord e ki edhe përfaqësuesin e listës sërbe. A ke informata qysh ka mri edhe porosia deri të shefi ti Milan Radojqiqi me i thonë këti të listës sërbe shkarkoj e për votën, qysh? Po qysh, une, ku e dim na qysh komunikojnë ata, po edhe ky antari bordit cilit për i referohëni, për mu është që di për votën e ti. Qatë ka për? Po shumë profesional. Jo vetëm ai, me qenë se po flasim për te, po të gjithë, pa përjashtim, përveç një, dy aty që kanë mujtë me pas, si me thonë, kemi pas kështë problemet, në komunikim, se jo diçka konkrete, të gjithë pa përjashtim më kanë shprej gjithmonë për krahin e tyre të hapur, edhe publike kanë bërë gjithmonë, me lërsimin që kanë pasë për mu, konsideratën, respektin, gjithë. Edhe ky në fjallë, Zoti Ranko, si me thonë, një ditë dy para mbledhjes e bordit, ku morë këj vendim, edhe një 3-4 të tjerë, më kanë thonë që nuk vjen shpreje, kemi ndigju që është një emocion, po kjo s'ka lënë, ti hala me të pune ke bo bashkë me neve, që to ne me uqu edhe me muhut gjithat pune edhe me bo. Po që kjo është e pyta që unë e për e bëje, jo vetëm vetës, po edhe në të mërë. Së është e mundur, unë e të kësha qenë si ti kësha thirë që ka ndodhi. Kome i thirë, unë e po presë që ka ndodhura i ko që e ka thirë shefi Ranko që e ka thirë Milan Radojqiqi? Po nështë edhe ka thirë, edhe shefi më kati maj madhë dhe aty ku dëndije isha unë e shumë rëndë dhe shumë keqë, është fakti që qohet shambull dikush prej Prishtine, ja bo një kërkes të themi Milan Radojqiqi, ta kur do qoftaj, që Milan Radojqiqi për i Mitrovice me pas ndikim në një agencion të pavarur, që i raporton kuvendit Republikës Kosovës, me pas a ndikim në një vendimare kasht të këti nivelit, të një shkarkimi për drejtuesit të këti institucioni. A që ajo më kishë, si më dhëmë kishë prejkë mas shumëti, pse me u leju në përgjësi kështu prej antarëve tjertë bordit, po nuk ka dhe shumë lirë. Mirë, po du me u këthy i deklaratës Petrit Gashit. Na që shpiletzojmë është që mas te ka me orë njëri politikës e kësaj qeverie. Më falë, hajde ti theshtojmë punë. Ti ke ardhë pa konkurs, të ka qiti sa Mustafa, pa konkurs të ka emnu, edhe ndru kryeministrit, që kjo Ramush Haradinaj dhe me emnu dikën pa konkuru. Gjithashtu. E vërtet, une nuk konkuru. Po, jo, Isa Mustafa nuk më ka emru aty. Kush? Më ka emru bordi AKP-s në atë ko. E kush e ka emru bordin? Isa Mustafa, shumisën. Jo. Pa, gjede KP-dhe këj kanë që. Bordin e ka emru, e kanë propozu qeveria tërshme. Po, qeveria tërshme. Për diri sa parlamenti, kuvendi i Republikës Kosovës i ka votua dhe emra dhe i ka që 6, më falni, 8 gjithsej sa kanë qenë në atë ko. Po, edhe një atëm, nuk ka pas tu rol në rekrutimin tim në atë ko Isa Mustafat, mire me vesh. Qysh? Kush ka pas rol? Me gjithë respektin që kam për edhe profesor që kam pas... Petrit Goshi, Isa Mustafës t'ka thirë në telefon, ka thonë në bosh. Mle, po, e vërtet. A është që ashto? E vërtet, më kam thirë edhe më... Shive, une e kam një përvoj tashmë mi 15 vjeqare në pozita drituse. Me rezultatet të dëshmuara në se cilën për i këtyne pozitave që e kom bajt për para. Be tash edhe në AKP kuptohet. Mu më kanë ftu për me ardhë. Në AKP të mire me vesh, është majtë fillimisht, kur ka fillu punën këj bord, është majtë një konkurs. Mu edhe më kanë ftu edhe në atërë. Me apliku. Me apliku, por nuk kom dasht. Nuk kom dasht, më të ndërë. Nuk kom dasht se nuk du me hy në garë. Unë e konsideroj, të thashe edhe njerë, që profilit tim me përvojen që e kemi, jo vetëm unë, po edhe gjithë menagjerët e tjerë që kanë udhëheqë organizata kaqë komplekse,
duhet me u ull, me u bo një vetting, edhe me u analizu CV-a tyre, të arriturat, punë që i kanë kry, si i kanë kry, edhe me u marë një zotim se qka pritet, me u përcaktu pritet e sakta. Po duhet shku tutje, kom pytje tjera? Atë punë e kanë bo edhe me mutë, mira me vesh. Do të thotë, unë e kom pranu pozitën me zotime konkrete se qka kom e arrit dere në fund të mandatit. Hajde po folim për te. Te na, zakonisht, para se më shkarku njerëz i lypë dërheqja. Qështu po ndodhë? Edhe ato po ndodhë njëso dërheqja asi për arsye personale në për publik. Kur që po ta vizatoj, kur s'pi u krymë punë i zyrtar, s'pi krymë punë që i duhet politikës, po i kërko dërheqja. A tu ka kërku ty dërheqja? Po. Po? Mu më është kërku dërheqja. Nga kush? Po nga shumë njerëz. Përfshi këtu edhe disa miqë, dashamirë të mi shokë, që të kanë ardhë, më kanë vizitu, më kanë thonë, është mirë me u largu, me jetë, se po da bënë kush me parsherë, se ti edhim, nuk qënë pa, edhe është mirë me dhënë tërheqje, për kujdesë për vetën, quhet, përveç që parimet e mija nuk ma lejojnë që t'jap dërheqje me një situatë kur vërtet neve që kemi me mujnë me ukrenu edhe me dalë publikisht me shumë thjeshtësimi. Falë që e dërheqja, vi keme naj ofertë kështu, po të shujmë ambasadora najse? Po, jo, bashkë për ambasador nuk e di, saksisht, po ka thonë, mund është me ullë edhe me e bo një marveshjet mirë, me nëzjerë, zgjellë një post dikon, nuk është të lashe, s'kanë kur gjë njerës të kundër teje, e ke dëshmu vetëm, po du është me hecë. Apo këtën, kjo është qaja. Zdëmë në kalzu kush? Ajo që ka mu më ka, mas shumë ti më ka godit, dhe ka qenë pak e ullët, ditën edhe ditën e shkarkimit, po? Kur unë kisha thonë disa herë, në shumë qarqe që nuk jabë dërheqje, mundin me më shkarku, apo qëfar do veprimin tjetë, po në dërheqje s'jabë se nuk e pranëj, në në këto rëthona. Vinë edhe më thonë edhe para ledhës bordit, po të apim edhe një shansë fundit. Adhe në kinë se une tash po ndjenë, jëmë gjëna aty për ta dhe, ja bre dërheqje edhe sot që po të apim. Naturisht, përgjigja me ka qenë jo, nuk e pranoj atë. Po, të thëmë edhe njerë. Që ta që ta lypshin dërheqin, a ishin antarë të bordit, a jashtë antarë të bordit? Po, edhe në kuadër të bordit, edhe jashtë bordit, naturisht. Po, unë po thëmë edhe njerë, edhe këta në bord, me të cilë kom diskutu, deri në ditën e fundit, po kuptani, ne kemi pas, si me thonë, 2-3 dit para mbledhjes së bordit të datës 26 dhe takime me krye parlamentarin. Edhe aty ndër temat ndryshme është kom marë një konfirmim, ose ma mirë me thonë, rikonfirmim të pozitës time nga gjithë të bashkëbisedus që e kremi me ekipën, e kanë dëshmu vetën, rezultatet jënë të pa më hushme, edhe duhet me vazhdu, spaku dheri fund mandatit. Unë edhe e kom pas proklamu, me thënë drejten, para prakisht që 3-4 mujë, ma herët, që nuk mendoj, nuk planifikoj, kjo punë në falë, i ka një vjetë që unë e kom thonë, publikisht edhe në kuadrë të agjencisë që nuk mendoj me vazhdu mas maj 2019. Kalzëm, dërheqin kur të kërkohet. Hajde së përdo më nga kalzu kosh qenka, po për çka, pëse se ki kry cilën pun, duhesh më dërheq? Çka si ki lanë ti me bo atë, që duhesh më dërheq? Po, shive, të njëjtën... Apo shatë qëfar punës ki kry? Të njëjtën pytje, ndështë adhë unë e au kom bo, kush dhe që ma ka shtru këtë që është e përpara. Po s'ka, nuk ka, nuk din. Thjesht e kremi, shambull, ose kush dhe që oftash. Nuk është i përshtatëshëm për qëtë rrëth, për qëtë ambient, për qëtë, se në thëmë, trend politika, ku ta dijune. Nuk e di. Tash kjo veç është spekulim se nuk di që ka me thonë, sincerisht. Se unë akoma jam thash në befasi e si për, se qysh 7 veta që onë deri dje kanë bo bejnë krytëm edhe të kolegëve aty, për punët edhe të arriturat, edhe për një moment të qojnë shpejë. Mirë, unë e i kom disa pytje që nështë ta lidhët me këto qëfar punë i ke kry, apo si ke kry, përshkak se nën kalzo.com kemi pas raportime. Jo shumë për OKP-n, por që ata që i kena pas, e di që në ka raportu një kalzus edhe në info e të kalzo, edhe ty të ka bosi si, edhe ka thonë,
është një skenar për avancimin e disa personave që të politikës për me hi punë në KP. Po du se cilën për këtën e me adresu, a kanë hi, a jo, njerës e politikës në punë. A thjesht, a jo në avansu, a i kira hatu një patë e dialort, e që ky kalzus ka kalzu me emna, me mbi emna, edhe kalzam. A punën në KP Arment Hamza, të cilin, si pas kalzusit, është djali vllajt Bedri Hamzës, ministrit të finansave në qeverinë Kosovës. A punon? Po, punon. Punon? Punon. A ka hinë mandatonin që tash, a është avancu në gjatë kohës që ke qenë të aty? Armendi ka qenë, Armendi pikës pari është një super jurist, të mirë me vesh. Qësa është aty? Ajo është qyshmati, nuk e di, okay. është shumë ma herët është. Edhe Biles ka qenë ushtrues... A është avancu në kotone? Se kemi shumë. Jo, ai veç i është konfirmu, ati i është konfirmu okay. pozita të cilën e ka ushtru kohë më parë. Mirë. Po shkojmë tutje, Lulzim Bahtiri, a punon në AKP, i cili, si pas kalëzusit, është djali mutrës Kadri Veselit. A është? Po mirë dhe punojnë, natyrisht, punojnë. A punon para teja, e këti e kështim? Kredi, jo, bre, nuk kom shti. Shive, prej maj, vis, ta kemi të qarë, vis një gjatë. A bon një gjatë të temë. A ki avancu? Po flasim së pari për punësim. As një i punësuar i ri prej qërshori 2016 nuk është marrë. Ne e kemi marrë zotim me e shpërbë gradualisht ndër vite AKP-n. A e ki avancu ku shërinën e Kadri Veselit a jo? Po, une nuk e kom avancu, është avancu përmes një procesi të hapun publik në kuadrë të agjencis, kanë konkuru njerës të tjera aty. A e sigur që që kjo ka qenë ma i kualifikumi, e s'ka pas aty pak më atë komisioni. Unë jam për kujdes që komisioni me qenë i duhen, që mos me, edhe kredibil sa duhet, që ata me kry vlerësimin në njërë sa ma të drejtë edhe objektive. A e bindu që në rast të Lulzim Bahtirit, nuk ka qenë dikush ma i kualifikum? Nuk besoj që ka qenë dikush ma i kualifikum. Sinqerisht po të tamë, nuk besoj. Nuk besën as... Ai edhe Lulzimi, edhe mos të marrë mendje, këtë tjertë, se edhi mu më kujtojtë shumë mirë, na kemi qenë të dy të kopjum që atë... E-mail, po, që ka dërgu dikush. Kalzusi? Po. Po. Edhe të gjithë ata, unë e jomullë edhe e kom analizu bashkë me kolegët e mi edhe kemi këshyra dhe njerë pozita. Dhe realisht ata njerëz i kanë kry që do detyra dhe kohë me parë. Një prej, më falë, po shkurtu ti, Rahim Jupoli... Edhe kjo hëndë në qatë, unë e thashë, në qatë listën e qatë ty në që janë... Pra, por vloj grusë ka të veselit, mrena ka qenë para se me hiti ato? Po, ne nuk e dit ashtë sakt kusht qka është... A ka qenë para? Qfar, po, natyresht, ata janë qysh mëte janë aty. Nuk është marë asë kushën punë. E qfar pozite Rahim Jupoli është avancu në kohë tone? Ne kemi patë arsyshme, shumë konkret, me qenë se përmende Rahimin, që një edhe... Kjo është shumë e rëndësishme nga se kemi tentu me bo edhe kursime që një menager, një udhëheqës, një departamenti ku konsiderojmë që nuk ka edhe shumë volum të madhë punëve, me i koordinu edhe me udhëheqë dy njësite, dy departamente. Këte e kemi bo me shambu me Rahimin, që besa edhe me Lulzimin. A e sigur që s'ki bo njësite treja që s'ka në egzistu për para? Jo. Po, ha? Jo, jo. Mirë, e... Nëse, në departamente në drejtëri tjera, po, jo. Me fjallë tjera, është avancu. Është avancu. Po, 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 përmes një procesit, hapun, valid, mirem i vesh, mos ga bofsha, edhe nivelin e tyre, e ka monitoru këshili pavarur për mikëshyret, shërbjuse, qëmini civil. Neve, s'na keni leju qasje për me, në dosit e këtëne, për me këshyret. Po, deri në nivel, deri në një stad, ju kemi mundësu. Na këna doshtë me po krejt kandidatët, në intervist me qenë se e kemi pas trupin mikëshyrës aty, zyra ligjore ka kualifiku që nuk ka nevoj edhe dikush tjetër me qenë të atë për me monitoru. E, po që na po menojmë që ka nevoj. Po mi e dhe regulojni me ligje dhe janë i zdo dhe... No, me këqyrë. Ani, hajde qërë s'pas ka nevoj. Nëse kujtohet... Arjan Fiqi... Apo më lënë dhe veç të ashtë të kryshtë? Në fillim, kur kemi pas njës mbledhet e bordit, ne thonim, hajde tyftojmë edhe shëqërin civile, edhe mediat në kuadrat të mbledhet e bordit. Me u diskutu. Po jo, se gjeshen pengesa ligjore. Për kunder vullnetit mirë... Ja, ja, për zdo me qenë transparent, gjithë e gjenë një farë. Për bes vullnetit ka qenë. Une mu i me thonë këto bilet po firma... Vullnetit i joti, a i krejt antarëve të bordit. Edhe disa antarëve bordit ka qenë, po në kund... Mire, ta shëtë pëngjesat... Në fund ka fitu jo transparenca. Arjan Fiqi ka thoni njëti kalëzus, është kushërini dhëndri i Fatmir Gjelilit. A është avancu kënë kotonde? Mire, po që kam ju bo këtyne njërë dhe mi persekutua, që ka? Jo, mos mi avancu nëse jo njërëz matë mirë. Po jo, po i... Nëse ka njërëz matë mirë.
Po njerëz më të mirë duhet me orë. Që njerëz të politikës u avancun. A ka dikur që soj politikës që avancun? Ka. Hajde. Ka, mërë, që shjo, ka, të shumë të aty. Pas, shive, unë e kam një të lëshe që unë nuk e di kush i cilit, cilës partia, cilit tabar i... Valla, kalzusi ta ka bo si si, kalzusi ka kalzu. Kalzusi pas ka kohë dhe mu marë edhe me që ato gjana dhe po edhe ka fix kush e ka, ka librezën ku në cilin parti. Lënditrim Gashi e ka dit ka kalzu që djali Lativ Gashit po, kinin punë. Që kjo të kapër? Që kam ju bo të ashtë këtune djemve e dhondrëve? Që kam ju bo ati që... Mi persekutuna, ta mos milion me marë fryma të kur... Ti fort mire dhe, që në rrasin e djali të Lativ Gashit ka pos njerëz matë kualifikum që kanë kandidu. Fort mire dhe. Qysh e dhjo në thonë? Hajde matë. Njerëz që kanë apliku, kanë qenë matë kualifikum. Po e dhe që ka pos njerëz matë kualifikum. Njerëz të kualifikum është dashtë me ardhë mirë, dhe me... A ka pas, a bën me të pytë, Petër Heqe i pytjen? Po, hajde. A ka pas ma të kualifikum se Lindri Tim Gashi që është djali deputetit për dëkës Lativ Gashi. A ka pas? Ka pas. Realisht ka pas. Faleminderit. Ka pas, por... Në, ajo, nuk është veç shifi cilat jonë pregaditjet, shkollore, qabodionë përvojë, ato këto. E qka është? Po, është edhe zëcia. Në intervist, në intervist, mirë, po s'po i shkruan atina në lutë balit se biri kujtë është jeta. Jo, në test me shkrim, se cili ju jesh në nështru edhe është po entu në bazë të vlerësimit. A ka dollin dritim Gashi ma i mirje? Në test me shkrim? Po, sigur të ka dollin. Shqipë, po. Unë kam qenë një prej pesantarve, tash edhe s'po në kujtonë edhe detajet, një prej pesantarve të ati komisioni vlerësusë. Së bashku me dy zëvendësit e mi, që besa ka qenë edhe një përfaqësuesi këtij këshillit monitorues, së bashku me ekipën e tij edhe burimet njerëzore tona të kështu me radhë. Ajo është vlerësim i tërësishëm i pesantarëve. Epilogu final vlerësimi ka dalë i tillë, nuk kemi çka më bë. Nuk ka aty. A na lejon ligji na i marr nesër me i kërku vlerësimet që i kanë marr krejt këta, me kshyr poentimin, edhe me i vërtetu qëto me AKP, edhe pse ti si aty, a na lejon ligji? Nuk e di sakt, po nëse i lejon ligji, pse mos me adhon? Vërtet, pse mos me adhon? Letë dalin publike, letë bon, përse cilin, si është vlerësu, qëfar performansi ka pas? Gjatë intervistës, gjatë testit... Na po kemi qasje për poentimin edhe në pozita matë nalta, për shemull, kemi pas qasje për poentimin e drejtorit Kekot, pse mos me na adhon edhe këto? Po, ndoshta për se cili institucion, se cili agjenci dallon me politika dhe procedurat veta. Po, du me shku te një qashtje e tjetër që ta ka ngrit bordi, e që është paraqitje dhe për tjerve, më kam thonë që arsyeja legjitime, gjithashtu e shkarkimit tanë, ka qenë vonesa dy vjeqare në që të ristrukturim të AKP-s. AKP-ja duhet me u zvoglu, se ju ka zvoglu puna, a punëtorët nuk i ke zvoglu, as njësit nuk i ke zvoglu, që sa që je drejtar. E po, kjo është shumë dhe pasakt. Hajde. Kjo që të kam thonë është pasakt. Struktura është aprovu në vitin 2016 dhe ka fillu se aplikuari zbatim në fillim të vitit 2017. Dhe si struktur është dizajnu në atë formë që pikrisht kjo struktur me fillu me u zbërthy gradualisht qështash, me u shpërbë si agjenci edhe ndër vite, ne kemi draftu dhe kemi përpilu një dokument strategjik. A u zvoglu numri punëtorëve? Po, po, po. Sa punëtori kishin për punë? Është, nuk i kom qitë për punë. Që zvoglu po janë largu. Si ki qitë? Po pritë, janë penzionu. Po. Kanë dhënë ndërheqje. Okay. Janë largu. Na e kanë letu punën, gjithve neve aty, që të përzgjedhim. Po janë diku minimum 70 veta veç vitin e kaluam që nuk janë më. E pse konkurset edhe madhë të vjetë? Vonesa, dëgjom, vonesa, s'ka pas vonesa të. Unë e di se qka kom hjek, unë me i rezistu s'pari një praktike të emruarit, kështu direkt, merë ti, e kremin, ate, këte, dhe qitin qëtë opozita. Jo, se këta janë shërbys civil, për dalim prej menajmentit, drejtorë dhe dyzave në drejtorë, të cilët nuk hynë në kuadrë të shërbysve civil, të tjerët ju nështrojnë procedurave të regullta për avancime dhe rekrutime në shërbimin civil.
edhe atë kam dosh me siguru, atë këti, kësaj praktike, kësaj procedurë i kemi përmbajt me përpikmëri, edhe kemi arrit me i kritika e radhës është që statusin e ndërmarjeve shoqënore nuk e ke definu, nuk e ke identifiku asetet e kompanive, për shembull, siç janë ushqimori e fëmijëve, Solidi, kompania sigurimi e Kosova, bashkimi, nuk ja u ke pru bordit si identifikime të qytyrë ndërmarjeve shoqënore. Pse se ke kry qëta? Jo, po, edhe kjo është pak e pasak. Hajde, pse është pasak? Të thonë pjesërës që nga pasak. Se pikës parit, gjitha këto i kemi paraqit para bordit. Mos thëmë që disa për ty në shumica, e këtyne raporteve për përcaktimin e statusit të asaj ndërmarrje shoqënore, veç se kanë qenë në para bordit edhe para se me ardhë unë në AKP. Ka pas dilema aty brenda në bord, që me gjithë, me do e mas një arsye për 2-3 nga ato asete, që mësë me jo aprovu raportet komisionit SDR-it që qëtë. Ajo është një komision një veçantë, në fakt edhe i themelium privet bordit, i raporton direkt bordit, ato i s'ka pas kur gjë drejtori, menaxhues, përgjegjësi, në të kuptim. Unë jam për kujdes me mbajt e ritmin edhe një trend të punës ma intenziv, në njërë që me u kry, me u definu, gjitha këto raporte... Mirë, që ku nuk e ki majt ritmin, kritika është që përderi sa të ka zgjat një vetë gjysë ma në fund me dënu Elkosin, për shkak se nuk i ka përmbush, do me thoni, obligimet për financim për fabrikën që e ka, të telave që e ka privatizu, ma në fund mas një vetë gjysë e ki bo, po të shartësemi, ka dënime që duhet mu shqiptu për shkak se nuk i ka përmbush këto obligime në investime edhe nuk e ke dënu. Pse ke zgjat edhe për zgjat dënimin të shartësimi? Pse bre po, i den po, disi po personalizoti. Pse se ke dënu, pse se... Po nuk e kom dënu unë si e krem hajdare, si drejtër me. Mirë, fix. Po mirë se a i zotnia që ashtu e ka marrë dhe ka dalë publikisht në për krejt një idiot. Mirë zotnia, unë e po të thëmë shartësimi, pse edhe pa thonë që e krem hajdare ma ka bërë për natë. Thuti që e kremi dele dhe votonë atë imbol. Në regu, e kalojme. Se se ke qënë dënimin për shartësem? Për shartësem është në proces. Nuk di pse po spekulohet që ka me dojë mos dënim. Po është që një kod gjatë pëse s'kemi Pse se ki bo? I kushte, po mërë, krejti kemi bo, krejti kemi bo. Pse s'ka, që a thot auditimi e shartësimit? Osh në bordë, osh para bordit. A thot që duhet mu dënu? Nuk, shive. Jo, së thot që duhet mu dënu, po do me thonë që... A bon veç me ta bot qartë një gjo. Ajo, osh në bordë, një, veç po të tregoj. Që nuk i ka përmbush investimet, që ato e thot? Po, nuk muj unë tash këtu me të tregu ty se që ka thot raporti. Se aja nuk është etike, nuk është profesionali. Po, ti mund është me dit, po unë nuk muj me të tregu. Se unë e kom një obligim ligjor tash e... Deresat jam gjallë, që informatat të cilat parashien të jenë konfidenciale në kuadrë të dokumentacionit edhe procedurave që i kom pas në AKP, edhe ku do që kom punu, ajo që ka konsiderot konfidenciale, unë nuk e shpallosi. Qyshe arsyton zhagitjen e qësaj? Po, s'ka zhagitje. Ajo është në bordë. Ta është të këbordi me marrë vendim. Është me propozim të qartë se qka duhet me bo. Pas gjitha atyre auditime, dy auditimeve... Kure ki pru në bordë që te? Po, është ajo, moti është në bordë. Moti o në bordë. Moti është në bordë. Po, tash së fundi ka ardhë dhe konkret edhe me një auditim të fundi, të tretë, një auditim që vetë bordë e ka lypë. Që kjo është në bordë që një kodë gjatë për me u vendosë. Që ke lypë, njona prej, gjithashtu kritika e të në është që ki bërë shpenzime, s'ju ki raportu bordit. Në Dubaja, ke qenë në Dubaj me poeta ka pësë? Po. Sa investitorët e Dubajt tash po thrasin edhe po janë të interesu me ardhë. Para një muje, gjysme, Ministria e Investime Strategjike në kuadrë të Kiezës u ka shkrujt atyre edhe ka thonë, ju këshim lutë me në notë verbale, na e boni një prezentim gjitha aty në aseteve strategjike që drejtori menaxhues i AKP-s ka pas ardhë atëherë dhe i promovoj e dojke me na i shit neve si projektet që mund të jenë sukses me kështu më radhë. Gjitha ato unë i kam bo. E vërtet, jëmë shku në Dubaj njerë krejt edhe kom bo prezentim së bashku me Kiezën, mire me veshtë, s'kom qeni vetë mumë, në koordinim me ta
i kemi promovu gjitha këto asnjë. Mirë, ti përmendëm disa çështje të nxehta. Çështja e fundit, ambasadora kroate shpesh ka ardhur na dhe na ka përmendur se njëri prej problemeve është çështja e pumpave të INS, pumpave të benzinit të INS. Ku jemi me çat rast? Ku është ai rast? Ambasadoria kroate. Që s'do me thonë që ka drejt, ka... po i ka shty çështjet e firmave kroate. Po ne, mirë. Ku spëlqohemi në atë vlerësim. Ambasadorja ka ardhë edhe tek ne në zyrë, shpesher jemi taku, ajo veç e ka përcjell mesazhin e qeverisë kroate për interesin e tyre që pumpat e INS kush i ka momentalisht? Për zgjedh, me zgjedh situatën, gjithsesi kontestin pronësor në mes të dy shteteve, në nivelin qeveritar. Ku është ai proces? Ajo është ndonë në posaçme. Nuk ka aty kas që ndërhyjnë as mirë, momentalisht, kush e ka qiron në pumpat e INS? Po, ka disa kompani. Nuk e di saksisht, po ka shumë për kompani. Për sa vjet e kanë? E kanë për 2 vjet, se ligje e parashe vetëm për 2 vjet. A guxojmë na me dhonë, mi dhonë pumpat e benzinit ma shumë se 2 vjet? Jo, në procedurat, ligjen, legislacionin, tash në fuqi që është i aplikushëm në AKP, nuk besoj që... Mirë, vetë që ka ndodhë në rrasë edhe u ma posaq me vendus favoritinës, që ka ndodhë me qato pumpa, qata njerë që i kanë, qata investitor që i kanë qato po, kur, pumpa? Nuk janë ata investitor, ata janë Qiramarës, ka një kontratë po, cila ju s'ka dënë, po, në kuadrët asoj kontratë parashien edhe termat që nënkuptojnë ne me një paralajmërim 2-3 muaj shma herët, ju thojmë që duhet me i liru, kështu që ata e din atë çështje. Nëse, si që thatë edhe ju, shambull dhoma posaçme gjykatës supreme, sjell një vendim të tillë në favor të Republikës Kroate, që kjo është procedura. Transferohet ajo dhe ju dalë. Për fund, herën e fundit që ki qenë njëta në Kosovë, ju mbodh 10 vjetë, pa të ardhë, sepse gjatë luftimit të kontrabandës veri, kur ke qenë dogon atëherë, pa të hozë ndo hullesha, që thujmë na, dhe pa të në re. Apo më kalëzën, që ka bo policia pe që atëheshit për me i nëzonë që ata njerës? Ajo nëzonë aherë? Ata janë nëzonë, janë identifiku, se a janë nëzonë edhe a janë... A kanë dalë para drejtësisë. Po, janë identifiku, se i kemi identifiku edhe ne ndogonë, sa kam qenë me ekipet tona aty. Ajo dhjetë qartë, dhjetë krejtë. Shefe, ajo kohë ka qenë kohë pa kohë. Kur kemi mujt ne në atë kohë, me papas një përkrahje pak ma serioze, po qeveria jonë veç sa u shpallë pavarësia, edhe kemi pas të lashe të tjera, në qëtë ndërtim, se po menoj që imberi, me gjasë e kemi njëru, e kanë i njëru. Kanë drua, po, njëri që do me vnu ledhë që tash që i nolë kontrabandën, po thu që s'rehet, po nda ja ka? Po në shta me u rehet, nuk rehet. Po shkon heq? Besoj që s'rehet, po nuk shkon heq, ke drejt, se kanë ndryshu rëthonat edhe, në qatë drejtim jëmë përkecu, e pranaj. Po du me thonë që në atë kohë... Nëse është kohë pa kohë, sot... Prisë, të thëmë edhe këtës, që është me rëndësi se në atë kohë po të në mërshin me seriozitet pak, edhe me pa rëndësin që ati konglomerati që u ndërtojke atje i krimit të organizum, veç në ngojshin mu edhe tash drejtorin e agjensionit antikorupcion, Shajp Havollin, në mërshin ma seriozisht, kjo pun ish haru tash, po... Vërtet nuk dhanë kapacitetet duhuna, as prokuroria, as gjykata nuk në kanë përkrasa duhet, sa në polici, edhe ka ardhë dheri këtu ku është si është. Me këshyrë që atë histori, para 10 vjetëve fizikisht, sot për që qohë dikush edhe re, dikon, për që për kryin, nuk e besoj, kanë kaluat. Para orës i jëtë ka përfundu, jo të shkarku, po njëri për para orësve të ka përfundu të e mytë vetën në AKP. Apo thu që është suksesi Kosovës që sot ti vesh shkarkosh, nuk i presion e ma të mdoja, se qështë. A është sukses? Ti palju dënë në fakt në paraardhësin e Petrit Gashit, që është kryesu si bolë. Po, unë të kisha lutë, si me thonë, me më kursy pak se unë të ndjerin dinon edhe kom njoftë personalisht edhe jo mërzit fort edhe kur ka pas dhe. Njerëzit që të shohin, thonë me dvetë, prej kohës që si do ga njerë, je rritu i luftu krimin, sot për shkarkosh, a në Kosova ka farë shprese këtu për profesionalizm, a ka ndru se anë të anë për të mirë? Po shpres ka pak, po bona shumë real, shpres ka pak, po prap se prap ka.
ko. Unë vazhdoj me mendu edhe përdu edhe me inkuraju edhe, si me dhonë, edhe pasarësit e mi tash, si në këpë, apo ku dënë, qëfar dhe institucione, me vazhdu me një përkushtim me e mbrojt këtë shtetë. Sinqeresht po të tamë, se... Sepse nuk të ndohë diçka ma tragjike se shkarkimi, jetu thonë. Po po dhe, po nuk është tragjike kjo shkarkimi, se kjo ka mujtë edhe mu evitu, nuk është të lashe, të lashe është ajo që ka kriju për para traumat e dikush që ka mësu njerës dhe janë vra, ju e dini shumë, duke të ndu me e zbatu ligjin edhe në atë pjesë. Unë pëse kom pështu me aqë në atë kohë, që zdu me kujtu, nështë edhe jam fatlum, po shumë kemi qenë përkushtum edhe në atë kohë me e ndryshu situatën atje, me ndryshu rëthanat, me e ndërtu një sistemi cili nuk ka me leju ma me ndërhy palët e atila, temi krimi organizuma, se kush dhe tjetër, me ndërhy edhe me pas një qasiloj fuqie qysh kanë pas atëherë, e fatkecish me gjas kanë edhe sot në atë pjesë veriore. Zëtë një hajdori, falimderit shumë për intervistë, suksese në karierë në arshme. Të falimderit shumë. Këtë djele janë zgjedhjet për Këshillin Nacional të Shqiptarve në Serbi, që i përfshin gjithë Shqiptarët që gjenden gjithë ku në Serbi, jo vetëm ata luginë e Preshevës. Pse është me rëndësi ky Këshill? Sepse përveç komunave, është institucioni i vetëm në Serbi që meret ekskluzivisht me Shqiptarë, të cilët llogaritet të jenë dikur rreth 80.000 në Serbi. Ky Këshill trajton 4 fusha të karakterit kombëtar: simbolet kombëtare, gjuhën dhe shkrimin shqip, arsimin dhe informimin. Pra, krejt temat e ndihshme, siç janë flamuri ndaluar shqiptarëve, historia e kultura kombëtare në arsim, faktikisht duhet me kalu përmes këtij Këshilli. E kandidat për të bërë kryetar i këtij Këshilli janë mysafirët e mi të renditur sipas alfabetit: Muarem Salihu nga Forumi Shqiptar për Zhvillim Ekonomik në Serbi, Arber Pajaziti nga Alternativa për Ndryshim, Enver Mehmeti nga Partia Demokratike Shqiptare, Ragmi Mustafa nga Partia për Veprim Demokratik dhe Sali Salihu nga Partia Demokratike. Gjithashtu, kandidat për zgjedhjet të kryetarit të Këshillit Nacional Shqiptar është edhe Sami Salihu nga Lëvizja për Reforma në Partinë Demokratike Shqiptare, i cili është këtu me ne, por gjatë javës dhe ta prezentojmë programin e ti në kallzo.com. Tash po fillojmë së pari duke e ndëgju një loj programi prej sesilit prej kandidatëve, po filloj me ju, zëtëni Salihu, qka është ajo që po e premtoni nëse ju buoni kryetar, qka po i ofroni pjestarve shqiptar në Serbi? Po, falim dirit, Zoja Gjara, për ftesën. Unë kam dirin që të flasë të sot për shqiptarët në Serbi, për mes këti forumit ekonomik për zhvillim në Serbi. Pra, para se të kalojt e programi, do mblejoni, sepse ashtu kështu me dvegja është ngellur mbropa në shumë aspekte dhe du të bëj një pasyur të shkurt për atë sa ka mundësi këtu, se cilat janë objektivat, do me thonë, kjo pasyur e shkurt do t'i dhe dhe do t'i pasyuroj edhe më mirë objektivat e forumit ekonomik për zhvillim në Serbi. Ne të gjithë, do me thonë, nga organet më të larta shtetërore këtu në për rajone, tanë ditën e kemi gojnë plot me bashkësi evropiane, me Evropë, me gjitha këto, dhe kryojt një përshtypje si kurse i marim një mënyrë selektiva ato që na interesojnë më të ipër dhe ma pak ato që duhet t'i bëjmë. Nëse bashkësia evropiane është shembulli më i mirë i funksionimit soj në një formë të rotacionit, dhe me thonë të kryesisë së kësoj bashkësie, atëherë unë dhe forumi insistojmë që kë funksionim i Këshillit të respektoj këtë loj regullë, këtë loj forme të funksionimit dhe në një form të tilë të jepet mundësia me dvegjës që këtë mandat të tretë ta kryesoj apo Këshilli Nacional të administruat nga Komuna me dvegjës. Kjo për shumë arsye, por do t'i përmendi vetëm dy prej tyre. Kriteret mbi të cilat po diskutohet për të zgjeruar apo për të jetësuar këtë Këshill, edhe pse me shumë vështërsi ka orderi këtu, po bazohet kryesisht në një kriteri cili për bazë merë numër në popullësisë. Është e qartë se popullësia është më e dendur në komunën e Preshevës edhe të Bujanovcit,
por nuk është kriteri mjaftueshëm sepse mbarësisht çfarë ankete, nëse bëjmë një anketë çfarë rezultati duam të nxjerrim, ne përcaktojmë parametrat. Unë do të koncentrohesha te parametri për shembull i territorit. Komuna e Medvegjës ka një territor sa bën komuna e Preshevës dhe Bujanovcit bashk dhe është komunë me vete, do të thonë ka të gjitha atributet e komunave tjera. Aq më tepër kur dihet se dy mandate tjera i kanë kryesuar një herë Bujanovci, një herë Preshevë, ndërsa Medvegja nuk e ka pasur nuk e ka patur akoma këtë mundësi. Zotin Saliu, kaq sa i përket fillimit, sepse unë po e maj për afërsisht kohën për Cecilin, edhe pse se kena minutazhën këtu, mvyn me i prezentu të tjertë, zotin Pajaziti, në pika shkurta, çka janë tri sene që po i premtoni për njerëz nëse zgjidheni, kryetar? Alternativa për ndryshim garon për herë të parë në këtë nivel zgjedhor, edhe pse jo pa përvoj, pra ne kemi hartuar një program të detajzuar me njerëzit të cilët i kemi në listën tonë për të zgjedhur këshilltar, si dhe me profesionistë të ndryshëm të fushave të caktuara të cilët i kemi brenda partisë. Ne kemi para parë që brenda arsimit të zhvillojmë arsimin përmes hartimit të plan programeve të koordinuara me botën tjetër shqiptare, gjithashtu e kemi fjallën për Ministrinë e Arsimit të Republikës Kosovës dhe të Shqipërisë. Gjithashtu të kultura kemi para parë që të formojmë një teatër, të formojmë një galeri të arteve, teatrin e fëmijëve, më shumë aktivitete kulturore, gjithashtu me një bashkëpunim të ndërsjellët me shoqëritë kulturo-artistike dhe me grupet e artistëve të cilët i kemi atje, njerëz të vullnetit mirë. Tek informimi kemi para parë që të formojmë një media qendër, ku janë të përfshirë radio, televizioni, gazeta dhe portalit të ndryshme. Tek përdorimi i gjuhës dhe simbole kombëtare, gjithashtu dëshirojmë që të ruajmë simbolet të cilët i kemi, dhe tek përdorimi i gjuhës të formojmë një ekip, një komision brenda Këshillit Nacional, i cili do të merret ekskluzivisht në këtë punë, të dalë në teren dhe ta verifikojë gjendjen e cila është për momentin, dhe e dim që kemi ngjecje në disa institucione dhe në këtë formë të bashkëpunojmë ato institucione dhe ta zhvillojmë edhe këtë fushë. Faleminderit zoti Mehmeti, ju çka po premtoni? Partia Demokratike Shqiptare ka qenë bartëse e mandatit kaluar në Këshillin Kombëtar Shqiptar, dhe premtimet tona do të jenë kjo që kemi vazhdu, kemi tentu që të sigurojmë tekste për fëmijët tanë, për shkolla tona, kemi tentu pra për mes Republikës Kosovës fillimisht, kur dim pastaj kemi pas një farë blokade politike nga ana shtetit e Serbisë, tash kemi janë realizu 5 tekste mështimore në kohën e fundit nga Republika Shqipërisë, do në thonë kemi program nga fusha arsimit që të jetësim proceset për para, nga fusha kulturës kemi qëllim të formojmë një end që të kryohet një shkallëshmëri, një hierarki për kulturën që në këtë formë në mënyrë institucionale të këtë përkrakjeve dhe funksionim më të mirë. Nga në informimit të Këshillit Kombëtar Shqiptar ka pas një vendim shumë të mirë për themelimin radio televizionit shqiptar dhe në thonë publik në luginën e Preshevës. Është bërë një regjistrim, po me ndryshimin e pushteteve lokale atëherë u ndalë kjo çështje, të përdorimi gjuhës shqipe, mendoj se të gjitha këto, Këshilli Kombëtar ka pas komisione, ajo që u përmend më herët, dhe komisionet kanë tentu të bëjnë punën e tyre, të gjuha shqipe ne kemi pas reagimet tona të përdorimi gjuhës shqipe, sidomos për procedurat në gjykat, për përfaqësimin e shqiptarve, dhe më thonë, qëllimi jonë është të përfaqësojnë shqiptarët aty në bazë kompetencave ligjore, po gjithë një tuk e pasi bazë referendumin edhe 1 dhe 2 marsit të ndihmojnë procesit për bashkim me Republikën e Kosovës. Faleminderit. Zoti Mustafa, çka janë premtimet e juja kryesore nëse bëni kryetar? Po, ne duhet të kthehemi thelbit të Këshillit Nacional Shqiptar, misionit të tij si mekanizëm për mbrojtje në avancimin e ruajtjen e identitetit tonë kombëtar, ndërtimin si një institucion i respektueshëm vendor dhe ndërkombëtar, krijimin e një rrjeti bashkëpunimi me institucionet e Republikës Kosovës dhe Republikës së Shqipërisë, hapja zirave në Preshevë dhe në Medvesh, dhe artimi i strategjisë afatmesme të përgjithshme dhe asaj sektoriale. Ndërkaq, përmes këtyre do të mund të krijonin mekanizmat të cilët do të mund të funksiononin në kompetencat që ju përmendët pak më herët, po besoj gjatë këtij debati do të shtjellojmë edhe programet të cilët do duhet të zgjidhin çështjet që janë më rëndësi për shqiptarët e luginës së Preshevës. Le të themi se Këshilli Nacional Shqiptarëve nuk i referohet edhe shqiptarëve si në Serbi,
sepse kjo për na bën edhe një problem më tepër. Na jena shqiptarët e Preshevës, Bjanocit dhe Medvegjës, jemi shqiptarët e Luginës së Preshevës. Këshilli kryesisht mirret me problemet ekskluzive në Preshevë, Bjanocë dhe Medvegjë. Ndërka që pjesa tjetër, për shkak historisë që e kemi, për shkak gjithë asaj që ka kaluar Lugina Preshevës, nuk mund të konsiderohet si shqiptar Serbisë. Është e papranueshme në një debat të konsiderojmë shqiptarët e Preshevës, Bjanocë dhe Medvegjës si shqiptar Serbisë. Shqiptar Serbisë janë ata në Beograd, në Novi Sad, të cilët punojnë. Ndërka që kjo pjesa është pjesë e cilja ka një kontinuitet historik me Republikën e Kosovës. Duke që përbën që dalim, e mu po më interesën çfarë gabimi, pse drejtat për cilën ti lufton në Luginë e Preshevës nuk aplikohen edhe te furtorë që punojnë për veritë të Serbisë, njerëz tjerë, dikun 5.000 shqiptarë jo regjistruan bos regjistrimit jashtë Luginës, qështu janë dhonat, pse përbën që dalim, me spjegu ma mirë për publikë të Kosovës. Gjatë regjistrimit popullsisë viti 2011, 1118 shqiptarë janë regjistruar në Preshevë, Bjanocë dhe Medvegjë, ndërka që mbi 4.000 dishka në për Serbi. Por shqiptarë në Preshevë dhe Bjanocë dhe Medvegjë janë shqiptarë etnik, autokton, përkasisht janë aty përsa historia dhe ekziston. Andaj ka një kontinuitet me Republikën e Kosovës, ka një kontinuitet me gjeoetnikumin shqiptarë në Kosovë, kështu që të gjitha ndërmarjet politike që i ka ndërmarë shqiptarët e Luginës së Preshevës kanë qenë në këtë drejtim, në drejtim me Republikën e Kosovës, edhe ndihimi si pjesë e Republikës së Kosovës deri atëherë kur të realizohen objektivat tona, idealet tona kombëtare të Preshevës, Bjanocës dhe Medvegjës. Faleminderit që sqarove këtë. Do të diskutojmë tutje zotni Salihu. Çka është programi juaj, pikat kryesore që i premtoni? Partia Demokratike në këtë garë hymë për herë të dytë pas asaj të vitit 2014, dhe sa kemi qenë pjesë e këshillit nacional për 3 vite e gjysmë, jemi angazhuar që të sigurojmë disa tekste shkollore, të mbajmë gjallë frimën, kulturën, traditën shqiptare për mes aktiviteteve kulturore dhe artistike. Gjithashtu dhe këtë mandat do të vazhdojmë që të sigurojmë tekstet. Kemi një munges të teksteve diku rreth 35 tekste mungojnë në gjunë shqipe, do të vazhdojmë ato të sigurojmë. Gjithashtu do të furnizojmë shkollat me mjetet e punës, se dhe një premtim të cilin e kemi në program është në fushën arsimit, do të sigurojmë një inspektor shqiptar në nivel republikan. Ne kemi pasur një inspektor shqiptar në nivel republikan, mirë po me daljnë e ti në penzion, a i vend kam betur bosh, kështu që do të kërkojmë nga Ministria Arsimit. Inspektor për që kam, falë me të qaru? Për arsim. Për arsim. Kështu që do të kërkojmë nga Ministria Arsimit që a i vend i cili i ka taku shqiptarve të zëvendësohet me një shqiptar të tjetër. Gjithashtu në fushën e informimit, jemi dëshmitar të një të teknologjisë e cila ka bërë të vetën dhe sot me një farforme të gjithë përmes rrjeteve sociale janë bërë gazetar. Ne do të avancojmë vetëm gazetarët të cilët primare kanë gazetarinë, jo gazetarë të cilët ushtrojnë dhe profesionet tjera dhe kur kanë kohë të lirë pastaj të merren me gazetari. Prandaj avancimi i mediumeve do të jetë pikërisht në avancimin e gazetarëve të cilët primare kanë gazetarinë. Kurse sa i përket fushës së kulturës, do të mundohemi që të gjitha aktivitetet të cilat deri sot janë zhvilluar të përkrahen financiarisht, të përkrahen me projekte, sigurisht do të mundohemi dhe do të angazhohemi që të hapim edhe një muze të përbashkët për shqiptarët në Buenos Preshevë dhe Medvegjë. Gjithashtu në fushën e kulturës, duke pas parasysh që nxënësit shqiptar shkojnë në shkollë të ulët të muzikës vetëm në gjuhën serbe, ajo duhet të formohet, pra të themelohet një shkollë e ulët e muzikës në nivel të tri komunave pra. Mirë. Faleminderit, kjo ishte ajo pjesa ndoshta që e masim, ne dhe regjia, pjesa tjetër është varësisht sa e kërkoni fjallën, debati hapur, po e nisi me temën më sensitive, ndoshta që do tjetë më fështirë me zgjidhë, problemin e përdorimit të flamurit. Po fillojmë me ju, zotni Mustafa, çfarë propozimi keni, me faktin që momentalisht flamuri shqiptar nuk lejohet zyrtarisht me u përdor, Hungarest si pakic atje e kanë zgjidh problemin duke ndru flamurin e tyre, për neve është shumë sensitive, e di si shqiptar me ndru, po për me e përdor, a i keni me ndu këtë opcion, apo keni nga opcion tjetër?
Veç hapja e debatit për ndrimin e flamurit është i tepër për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Veç si debat me bo. E para, kjo është nga mosdia ndaj pakicave tjera, sepse hungarest e kanë një flamur që e kanë bërë për hungarest në Vojvodinë, edhe kroat për kroat në Vojvodinë. Çka ka ndodhur me ta? E kanë ndryshuar edhe kroat? Po, e kanë ndryshuar, po flamuri i Kroacisë i ka katër banovina, si i thojnë. E ata kanë lënë njërën prej banovinave që i kap edhe kroat e Vojvodinës, që kanë pretendime territoriale. E njëjtë është edhe problemi me flamurin e hungarezve, i cili ka pretendime territoriale, sepse është autoktoni tyre, pjesë e flamurit kombëtar. Me rëndësi është zyrtarizu, po ja luajnë atyre me përdorë. Ta shpjegoj vetëm. Flamuri është i lejuar me kushtetut, kemi të drejtën të përdorim, problemi është tek ligji mbi protokollet, përkatësisht stemën dhe flamurin, i cili nuk lejon flamurin e një shteti tjetër. Pra, flamuri jon kombëtar është i njëjti me flamurin e shtetit të Republikës së Shqipërisë, andaj në këtë soaza ata po denojnë. Po ne nuk duhet dorëzohemi se flamuri është njëri nga elementët që e konstituojnë identitetin tonë kombëtar. Gjuha dhe flamuri janë dy elementë që na konstituojnë identitetin tonë. Në rast se na këtu tërhiqemi, atëherë ne do të tërhiqemi edhe nga kërkesa tjera, na nuk duhet të nështrohemi kërkesës të Serbisë. Ne do duhet sigurisht të avanconi me drejtat e tona dhe të kërkoni me ngulmë. Ashtu si që kanë kërkuar në referendumin e 1-2 marsit për autonomi territoriale politike me drejt bashkimin me Kosovë, ashtu që është bërë lufta u QMBs në vitin 2001, ashtu që është në vazhdimësi shqiptarët kanë rezistuar dhe kërkojnë të realizojnë liritë individuale dhe kolektive dhe të drejtës e tyre kombëtare. Do me thonë, këni me provu me ndru ligjin? Këni me provu me avokur sërbi me ndru ligjin që me u pranu flamuri shqiptarë? Jo, ne do t'i rezistojmë qëfar do kërkjeset, qëfar do tentimi të Serbisë për të ndru flamurin kombëtar shqiptarë. Interesant. Unë në një zotin Mehmeti, mas e zotin Pajziti. Edhe Partia Demokratike Shqiptare, dhe me thonë, është e pale kundër edhe që të bëhet debat mbi flamurin, jemi për flamurin kombëtar që është, pasi që këtu nuk duhet të merre me pakica tjera qëfar kanë bë, ne jemi shqiptarë, flamurin kombëtar është për gjithë shqiptarët këtë që janë botë i njëjti. Dhe këtu kemi rezistuar, personalisht kam bërë propozime ligjore të goditit ligjit Serbisë si diskriminus, ata nëse kam probleme me simbolin tonë, mendoj është problemi tyne punë urejtje e tyne, po ne jemi rahat me identitetin tonë, mendoj flamurin është ftyra jonë, dhe kjo nuk e mendojmë. Jo me sigurt, po qka që s'po mund, qka i thuni njerëzve që s'mujnë me përdorë? Apo, në fakt, po du me t'pyt, a mujnë me përdorë njerëz në dorësma, a dënohën? Privatisht përdorët, përveç është ndaluar në institucione. Do me thonë, nuk ka na i dënim nëse e përdorë kudo në për ahengje, në makinë tonë dhe me qitë, që ka të ndodhë? Nuk ka ndodhë dënime kështu, ka ndodhë dënime në lokale ku shë ka përdorë, nëse s'ka qenë prezent edhe i Serbisë. Ka posë dënime, këshillë i kombëtar shdo vjetë pagun dënime, po puna flamurit nuk ka të shmem. Pagun dënime, këshillë i kombëtar që e përdorë? Pagun dënime për një dvetë që e përdorë flamurin kombëtar. Co është që ajë dënim? Po dënimi tash me dinar nëse flasë Serbisë, dikun me euro ndështë a i bje, dikun 500 euro, herë 800 euro, po puna e flamurit definitiv nuk ka të shmim dhe kjo nuk duhet lejon. Mirë, për avleka me bo një fund për dënim, vesh me përdojnë. Jo, mendoj se edhe kjo logika e përdorimit simbole me mbledh fonde nuk është, ne duhet si t'i goditim ligje diskriminuese si institucion që e kemi bërë këtë. Mirë. Ku du me ponë tavolina, ka ide tjera? Zotë një Pajziti, a keni ide tjera shme zgjithë si problem? Unë mendoj se politika atje në Luginë të Preshevës e ka të njëtën qëndrim me një farforme. Mirë po ne, se alternativ, kemi nduar pak më ndryshe t'i qasemi kësaj teme dhe t'a hapim. Për shembull, ne duhet t'a kemi një qëndrim të koordinuar. Ne të gjithë pajtohemi tash me njëri tjetërin se kjo duhet shtu tjetë, por ne nuk kemi të koordinuar. Nuk kemi ullë asë njërë të bisedojnë për këtë qështje. Në anën tjetër, mendoj se duhet të marrim edhe rekomendime nga Akademia e Shkencës, si në Kosovë dhe në Shqipëri, se çka duhet bëjmë me këtë. Çfarë po thonë Akademia e Shkencës? Nuk e dim, nuk kemi pas. Pse ti po marrim mend në akademinë tonë fort me të zgjidhë problemet tuaja? Jo, jo më na zgjidh problemi. Më na dhon rekomandime se çka duhet bëjmë. E dim se nuk na lejohet flamuri i njëjtë. Por atash duhet ta kemi një vendim të përbashkët. Mirë, a është vërtet unë kom ose nëse kom gabim, përmirësom që ju si alternativë keni propozuar me ndru. Jo, kjo është keq kuptuar ose është keq interpretuar zjerë nga konteksti. Qa rëheni? Ne kemi thënë se duhet të hapim këtë temë, të marim rekomendime, këtë që po e thëmë unë tash. Shpesh herë atje bëhet edhe kjo punë pak shtërëmbrohet. Nuk kemi të bëjmë me flamurin kombëtar, kemi të bëjmë me flamurin me simbolin e pakicës kombëtare shqiptare. Tash, flamurin kombëtar, ju si Kosovar, e ndjeni vetën se
jeni shqiptar dhe mburreni me flamurin kombëtar që e keni. Mirë, po të njëjtën kohë keni edhe një flamur shtetror. Po. Dhe çka do nuk do të ishte keq ta kemi edhe ne flamurin e pakicës kombëtare, me cilin do të identifikohemi si pakicë që jemi. Mirë, a e keni ndaj propozim? A keni ndaj propozim? Jo, nuk mund t'japim ne propozim. Unë kam propozim se si mund të zgjidhet kjo. Do të merr rekomandime të dy shteteve, të Kosovës dhe Shqipërisë, gjithashtu mund të organizojmë edhe një referendum me të cilën populli vendos. Nuk po them domosdoshmërisht se kjo do të ndodhë. Pra, ta ndihmoj vetëm ta përfundoj, sepse mund të shtrembërohet pastaj. Nuk po them se domosdoshmërisht kjo kështu duhet të ndodhë. Ta provojmë, ndoshta populli vendos që nuk po dëshirojmë të kemi, dhe në rregull jemi. Mirë. Ti ndihmoj tjetër, zoti Saliu, edhe pastaj urdhë, zoti Saliu tjetër. Shoh tek e drejta historike. Edhe këtu do ndalem edhe tek trajtimi shqiptarëve, se shqiptarët edhe ato që jetojnë në Beograd, në Novi Sad, kudo, janë historik dhe janë autokton, kudo që jetojnë. Kufit kanë ndruar ndër shekuj dhe vazhdojnë të ndrojnë edhe pas neve, mirë po shqiptarët për herë ka qenë këtu. Edhe nëse shkohet pak më mbrapa në histori, gjejmë shqiptarët se kanë krijuar gjysmën e Serbisë, kanë krijuar vetë shqiptarët, mos themi maknenaj, kështu që shqiptarët gjithë janë të njëjtë për personalisht për konceptin e forumit tonë. Në këtë kontest do ta gjejmë edhe drejtën e përdorimit flamurit, sepse pakicat janë të lloj-llojshme, janë ato cilat ngelin dhe instalohen në një vend gjatë migrimit apo gjatë trazirave apo ikjeve nga luftat e ndryshme, janë pakica që krijohen për arsye ekonomike dhe lëvizin në vende të ndryshme. Po, prandaj ke propozim për flamur ajo. Flamuri ngelet i pandryshueshëm. Mirë, faleminderit. Zoti Saliu, Partia Demokratike është e prerë në këtë drejtim. Ne do t'i ruajm simbolet, do t'a ruajm flamurin këtë që është. Nuk do t'ket as modifikim, as ndryshim, as ndryshimi më i vogël. E dim se është shumë e vështirë të përdoret këtë që është. E dim se marrëdhëniet mes shqiptarëve dhe serbëve nuk janë të njëjta sikur marrëdhëniet mes hungarëve dhe serbëve, kështu që ne do t'i ruajm këto, ndoshta do të vazhdojnë të paguajnë dënime. Nëse dikush thotë ty po mes kroatëve dhe serbëve, ata patën luftë mes vetë dhe ja kanë gjyqorin. Çfarë kishe thonë? Mirë, ne kemi pak historinë më të dhëmshme. Kemi histori më të gjatë se kjo e fundit e viteve 90. Ne kemi një armik kështu shekullor. Prandaj do t'i ruajm dhe nuk do të lejojm pavarësisht në të ardhmen çfarë do të ndodh. Kjo çështje është shumë e prekshme dhe nuk do të lejojm. Faleminderit se çarut. Urdhë. Më lejo se nga vitet e 90-ta, nga pra pluralizmi politik, kur ju formu partitë e para shqiptare, nga mbajtja e referendumit deri në ditët e sotme, ne kena konstituu Luginën e Preshevës si konstituim politik, që kërkon të drejtat politike, civile. Këto të drejta shqiptarët nuk i kanë diskriminu pëse jo në tjetër popoj, apo ndryshe në kanë qujtë, po në kanë diskriminu vetëm pëse i në shqiptarë. Këshilli Nacional i Shqiptare, objektiv, mision tina ka mbrojtjen, ruajtjen dhe avancimin e identitetit kombëtar. Pra, ruajtjen e veçantisë. Në çfarë do debati që mund të hapë këtë temë, atëre nuk në nevojitet Këshillit Nacional, sepse misioni tina është me ruajt dhe me avancu identitetin tonë kombëtar. Kështu që mos gabojmë se zoti Saliu tha që jo në autoktonë edhe shqiptarë në përsërbi. A keni qenë ju punoni në këshillë kombëtar si bashkëpunëtor profesional që 8 vjetë mos gabosha? Po, që nga fillim. Kallëzom, sot dënime i ki pagu dhe i qëtash? Personalisht unë nuk i këm pagu, është në këshillë nacional dhe udhëhecit e këshillë nacional, po të jemi korrekt. Dënohen edhe udhëhecit e partive që nxjerrin flamurin për ditën e flamurit nëpër partitë politike, sepse konsiderohen se janë institucione kanë karakter publik. Po kjo nuk duhet me na shkurajë, se le ta kthehemi pak mbrapa, nga 68-a tek ne. Në një kohë është lejuar të përdoret flamuri kombëtar i shqiptarëve në Luginë Preshev, në Preshev Bjanos dhe Medveç. Kemi me qindra fakte që është lejuar. Problemi i fundit është tek ndryshimi i karakterit identitar shqiptarëve. Në rast se na pranojmë, le të themi nesër me na thonë, le t'i bojmë shkollat serbisht, se jena në Serbi. Ç'a bojmë? Na duhet mi bo ato serbisht, apo me thonë, le t'a ndrojmë fejnë se nuk pi përshtatë të shtetit. Do t'a ndrojmë edhe fejnë? Këto nuk jonë qasje progresive sa i përket të ruajtjes dhe mbrojtjes të identitetit kombëtar, sepse flamuri edhe gjua jonë element që na konstituon, edhe si kom në Luginën e Preshevës, edhe si konstituim politik e veprimtar në vazhdimësi për të realizuar liri tona individuale dhe kolektive. Faleminderit. Urna, shkurt, për të ndalë të them të lidhe me atë arë për pajezitje atë që tha,
te rosti i Kosovës ta edhe në përfushat po e bojnë si krasim. Mendoj se flamuri i Kosovës është flamur shtetror që i përfshin edhe pakicat, as pak nuk mund krasohet. Këtu bëhet fjalë për pakicë kombëtare shqiptare. Ne jemi shqiptarë, tjetër nuk bëhemi. Dhe kjo absolutisht e papranueshme. Nëse vjen dikush në akademi apo dikush në pushtet Shqipëri, kjo është për neve irrelevante. Nëse na propozon dikush me ndru, nuk mund ta ndrojmë. Jemi shqiptarë, do të vazhdojmë sa të jemi gjallë me këtë flamur. Mirë që jeni të qartë në këtë, po vazhdojmë te arsimi. Të gjithë that këtu në tavolin që keni me siguru libra. Tash unë po du me ju pyet qysh, se për që jo mbo libra tem, ka disa vite që po debatohet për këtë. Tash shumë ma specifike, po du prej se cilit me ndigju, po nisi prej juve, zëtë Nisaliu, qysh kemi siguru ma shumë se 5 libra, qysh? Po, ne kemi munges të libri të kemis, kemi munges të libri të biologjis, këtë rast ne do të mundohemi... Ato s'ka në bojme historias, pse keni munges? Po, tash është ndoshta partnerët e koalicionit atëherë kam pasur ndoshta një loj patriotizmi jo real, ku në përfushatën 2014 kam premtu që nuk do t'i përkthejnë librat. Ne librat shkencore, pra librat shkanë, si që është kimia, biologia, ato do të mundohemi t'i përkthejmë, apo nëse mund të gjejmë autor lokal, vendor, të cilët ne vështire kemi të gjejmë autor në Buenos Preshe dhe Medveq. Libra tjerë? Në fakt, e kuptova që shka kemi bo për kimi biologi, libra tjerë? Në libra tjerë do të mundohemi t'i sigurojmë saj përket duke u bazuar në ligjin e fuqi. Pra, libri historisë, si pas ligjit në Serbi, lejon që 30% jetë për histori kombëtare. Ne do të mundohemi që të shkruajmë historinë, ashtu që shë ne e dim. Kemi problem në për historinë më tre, pra nga vitet e 90-ta e këndej. Mirë po, dhej në vitin 1912, dhej në vitin 1945, besoj që nuk ka problem dhe të gjithë pajtonë. Edhe, a do të bëni kompromis që hiqë mësë me folë për këtë historinë e fundin, nëse ajo së pranohet, e dini që së pranohet Serbi, Ne i dim marrëdhënie, dhe më thonë që shështë, që shënë e dim se Serbia do të këmgullë që ato tekstet mos përdoren, kështu që do të mundohemi që të sigurojmë ato tekste që historinë shqiptare dhe në vitin 1950-60 ta sigurojmë. Ta zyrtare zanë që ta shkoa? Ne dim se edhe ne kemi mësu histori, edhe ne kemi mësu historinë e Kosovës dhe Shqipërisë, njërë ilegale, pra me shënime, askush dhe më thonë nuk do t'ja ndalojnë nëzënzve shqiptarë ta mësojnë historinë më tre, mirë po, mënyrë institucionale duhet jemë realisë. A mujë me thonë që derin fund mandatit, po premtoni, nëse boni kryetari këshillit, me siguriu krejt librat, apo s'po premtoni? Kështu po më interesën, krejt librat, apo i premtoni, apo premtoni sa përqen? Do të mundohemi që këto që do të mund të gjejmë përkthim, do të i përkthim. Këto nuk do të jemë problem. Mirë. Tek historia, ndoshta do të kemi pak problemi më të madhë. Zëtëni Mustafa, qysh kenimi të i kalu problemet që keni pas detash, a keni na ide 3, që shmi zgjidh problemet që i dini? Më lejot të kësoj se të tha partner të koalicionit, ki ju konë koalicion partija tina, ju konë bashkë me ata arbrin, me një parti, edhe ju konë koalicion këshillë nacionale, ka në dhejsh për 3 vjetë e 6 mujë. Nuk mund me pas një qasje që shti pa pëdëshën me pëdëshën të jekon koalicion, ki mujnë me ngritë zonin dhe me thonë ndryshe që i pohët gjithë shështje. Me gjithatet i këthejmë pytjes. Unë propozoj modelin Kroato Sërb, të cili e ka bo bashkëpunimin mes Kroacisë dhe Sërbisë për të siguruar tekstet shkollore. Ligji i lejon tri format të sigurimi tekstet shkollore për mes përkëthimit, për mes prurjes librave nga shtetet tham dhe një kosisht nga autor lokal. Na kemi disa autor lokal që janë të mrekullushëm, qëfarë është Sejdi Biladhi, cili ka shkruajtur matematika dhe duhet inkurajuar në vazhdimësi sa i përket autorve lokal. Gjithashtu mungojnë 43 tekste për shkollat filore, të jena qartë. Ndërkaq është i aprovuar vetëm një tekst për shkollat e mesme që është gjua dhe letërsia Shqipe për vitin e parë 2-3-4. Këto 43 tekste kanë hi në një memorandum përkatësisht tre palësh që e ka Këshilli Nacional me Ministrinë e Arsimit dhe entin e librave, përkatësisht entin për publikimin të Serbi. Keni bove që një memorandum? E ka Këshilli Nacional. Ajo që është të rëndësish me tekstet si fizika, kimia, të cilët nuk prej keni didetin komtar, mund të jenë edhe pjesë e përkëthimeve, mund të jenë edhe pjesë e importimin nga shteti jam, dhe një kosisht mund të jenë edhe pjesë e autorve lokal. Pjesa tjetër, me ligjë është të përcaktuar që
tekstet shkollore, përkatësisht lanë të cilët prekin në identitetin dhe kulturën shqiptare, përkatësisht të pakicën në këtë rast, atëherë Këshilli Nacional duhet të intervenoj dhe të siguroj që në mënyrë të drejt të mësoj në përshkolla edhe për historinë, përkatësisht identitetin dhe kulturën shqiptare. E qysh do t'ja bani kur Ministria e Serbisë sta provon qa tekst, qka kemi bu? Ne duhet me pru punën, angazhimin tonë që me namungu një tekst. Dy tekste. Ne nuk duhet me pru punën. Më lejo të theksoj se... Mungojnë 40? 43, edhe 5, diku 38 jonë që mungojnë taksativisht. Se fund mi ka leju se i përket 5 tekste shkollore nga Shqipëria që është... që prekin drejt për drejt identitetin kombëtare, që është muzika, muzika, diturina tjera, kështu me radhë. Por ajo që është e rëndësishme, ne... Po, se muzika krijon paraftirimin për identitetin kombëtar, prek drejt për së drejti në kulturën e një pakize, këtë rast edhe tonën. Ajo që është e rëndësishme, që ne mund t'i marim modelet më të mira, të cilët kanë avancuar si kroatët dhe hungarezët, dhe ato modele mund t'i implementojmë në kuadrët Këshillit Nacional Shqiptar. Unë jam i bindur që në pjesën e partë mandatit, tekstet e shkollës fillore do t'jetë punë e krierë, një histori e trisht në të së kaluar dhe të fillojmë një proces angazhimi për shkollës mesme. E prej 38 tekstet dhe i fund mandatit, so po premton me i kry, prej 38 që mungojnë? Unë e besoj të gjitha dherin në fund, përveç e historis dhe tekst geografis që prekin drejt për së drejti identitetin kombëtar. Këto duke përdorur, duke hapur horizontet e dijes dhe duke përdorur të gjitha mundësi. A beson, ape premton, se mte unë e besoj. Po më intereson, ape premton, apo beson? Unë e zotohem se këtë pun kam e kri. Faleminderit, na do t'ju nxizojmë dhe na po zotohemi që këna me talë shuqet video mas disa vjetëve nëse bo është kryetar. Zotni Mehmeti. Serbia dihet edhe pse ka të para pame me ligjë, është shkelëse ma e madhe e ligjeve të veta dhe marveshjeve. Në më dhënë është problem, Serbia dhe ku në shkru marveshje për zbatim. Në më dhënë, na kemi një nën aty që lejonë edhe libre të importohen këtë rast nga shteti jam. Që na kemi tentu fillimisht në bashkëpunim me Ministrin Arsim Bajrami, atër ishte në detyrë. Kemi tentu të sjellim gjitha librat komplet. Në kufi kanë kalu në terminalin doganor, 6 mu janë vënu librat, atëher ishte i Kryeministër Vučić, pa të deklaru se nuk mund të mësohet, për atë mja sharin këto. Dhe bëdonë, Serbia shifet qartë, se ka probleme urejtje, ka frikë nga teorit, të mësojmë na Shqipë. Cilë o zidhja juj? Zidhja jo në është, ne kemi u përmendën 4 librat shkollave të mesme, edhe 5 nga Republika Shqipërisë, personalisht unë edhe Ragmi Mustafa, se unë cilësinë e sekretarit këshilit, kemi dërgu librat nga Republika Shqipërisë, në Beograd, në paket, kemi po gati për procedurë, atje nga kanë refuzu. Pas taj nga kanë pranu 5 libra nga Republika Shqipërisë. Dhe me thonë, herëherë është e qudiqme se sindikon politika e Serbisë në këtë rast. Problemi, kemi dërgu shkresën e fundit vendimi shumicës partive politike, ka qenë që të pranojnë përkëthimin nga shkencët egzakte, përveç përkëthysë e vendorët të kërkojnë përkëthysë nga Republika Kosovës dhe Shqipërisë, që ato tjerë në mënyrë profesionale, pëse nuk kemi në mundësit aqë profesionista të përkëthejmë gjitha tekstet, jemi real, urojmë që të kemi një ditë, po nga duhet pa tjetër ndihma Republikës Kosovës dhe Shqipërisë. Në këtë rast nuk mund të premtohet se ne mund të premtojmë ajo që ka varet prej këshilit, po në këtë rast nëse varet diçka nga qeveria Serbisë, ne nuk guxojmë premtojmë, ne do të premtojmë angazhim dhe për tekstet me elemente kombëtare mos lëshojmë peje. Fakti nëse lëshojmë peje dhe nëse vim një ditë që fëmija jem të mësoj se të partët tonë janë slavë, mu personalisht do të më vijë turp që jam punëtor në Këshill Kombëtar, apo s'do të më vijë dhe problemin e Shqipës edhe të historisë, po 38 se po mungojnë. Po 38 janë të gjitha edhe të shkencave eksakte. Do të thonë edhe gjeografia, muzika, gjithë ato që kanë elemente kombëtare, Serbia aty ka dorë politike, do të thonë politikisht e stopon këto qëllimi dihet, është asimilimi i shqiptarëve atje. Zoti Pajziti, cila është zgjidhja? Mendoj se duhet kemi një qasje më pragmatike. U përmend më herët se kemi qenë pjesë e koalicioneve brenda këshilit, me për bartë se e pushtetin këshil nacional në mandatin e parë ka qenë PVD-ja, në mandatin e dytë ka qenë PDSH-ja. Dhe, me sa më kujtohet, para diku më shumë se një viti, i ndjeri ish kryetari i këshilit kombëtar shqiptar, Jonas Musliu, pas në nënshkruar një marrëveshje për përkthimin e disa teksteve dhe sigurimin e tyre, pastaj PDSH-ja e ka detyruar që ta tërheqë këtë, sepse ka një vendim brenda partisë që nuk lejon përkthimin e teksteve. Ne të gjithë jemi që të mësojmë tekstet nga Kosova dhe Shqipëria. Por duhet të bëjmë një zgjidhje të përkohshme derisa të bëhet një zgjidhje më avangjate. Dhe ne shohim zgjidhjen tek përkthimi i teksteve nuk është patjetër përkthyer nga gjuha serbe. Ne mund të marrim modele tjera nga gjuha angleze, gjermane, frenge apo këto dijone. A jep Serbia fundet me i botu këtu edhe me i përkthy?
Sigurisht që jep. Apo pshili, pri fundit e pshili do të mukri. Këtë qështje ka të reguluar me ligjë, po ne mund gjejmë edhe metoda tjera. Nëse nuk jep Serbia, mund të jep Kosovë, mund të jep Shqipëria, mund të japin ambasadat të ndryshme. Mendoj që me një qasje më pragmatike, kjo është problem më i vogël i cili mund të zgjidhet. Mirë, po thuni problemi i vogël, ama tash një premtim. 38 tekste që mungojnë dhe në fund mandatit, apo premton këtë me sigurua jo? Përveç historisë, geografisë, të tjera të gjithat të tjera. 36 i premtove publikisht tash. Po t'i hekë dy, që geografi dhe histori. Unë po jem realist, po thëmë këtë dhja nuk do të mundemi. Ama krejtë tjerat po i premton? Po, po i premton. Në qëfar kronologjie, po më interesën 38 dhe në fund, a në fillim të mandatit? Unë jam realist, unë po thëmë brenda mandatit 4 vjeqarë. Të gjitha premtimet i jap brenda mandatit 4 vjeqarë, sepse ka shumë probleme. Mirë, zoti Saliu jo? Unë kam një mendim tjetër, do me thëmë, ne kemi nevoj për realizimin e drejtave tona, për t'i shtyrë ato, ma shumë se sa për të propozuar, sepse idejt nuk na mungojnë, po realizimi mungon. Dhe në këte kontest e shof edhe zhidhen e arsimit, do me thonë, gjitha ato që nuk arrimi realizu me dialog me Serbinë, duhet pa ditet. Serbia në Strasburgu, drejtët e njeriut, une para njove u këtheja nga një konferencë në Zvicër, që është qytetin, do shta shteti ma demokratik, bi 100 denime në veti paguen gjukocë për drejtët njeriut në Strasburgu. Unë kisha dosh me i pyta zotri to që kanë menagju me këshilin dhe këto vite, sa herë kanë padit Serbinë për x arsye, se mendoj se arsye kemi gjithë për drejtat njeriut. Po marë arsimin për shemë në këtë rast. Unë ka bu një padi lidur me regjistrimin e popullësis që nuk e pranon vlerësimin e ekspertën ndërkomtarë Serbia në gjykatën administrative. Personalisht e kam shkruja atë padi, po duke pa se gjykata dhe ridiku në është takzoj një pavarësi gjykatat në përgjësi në Serbi, por gjykatat administrative thuj se janë të politizuara. Kemi parë edhe me zjedhe lokale në Preshev, edhe me këto raste është refuzuar, është aqe qarë vlerësimin ndërkomtarë e regjistrimit popullësis dhe zyra që ndonë mjetë për këshilin, nuk e njef, qeveria njef, zyra e themeluar nga qeveria nuk e njef. Dhe me thonë, është të quditshëm refuzimi gjykatës administrative, vesh për padi, për kërkesa, për angazhim, se kemi lonë. Është gjykata ndërkomtare, ju lutem, ju po flisni për gjykata nivel nacional në Serbi. Por, a më duhet të i kaluar të gjitha procedurat brenda sistemit të juridikës të Serbis, mos me ndoni që ati nuk është bërë një fund. E di, por është një afat. Fillimisht, duhet me që në gjykatën themelore, gjykatën e shkallës pa, shkallës di, dush me mritë të gjykatë kushtetuse, ma pas me që në gjykatë Strasburgit. Nuk mund është me që në gjykatë Strasburgit. Jam dakord, po janë 8 vite këshili, që 8 vite existan, dhe ne kemi probleme që po i trashigojmë, po i bortim për para, para se mu themelu këshili. Për cilin problem konkret e këshillet? Për arsim, që për shemë, arsimi është qështje e procedurës e ato mund të ndryshojnë plan programe të në vitin tjetër. Nëse Serbia i nështruat procesit të reformës arsimore, që farë ndohet? Po këto reforma nuk parim një bo me sheku i lere mojë. Ajo është të punë e Serbijesës. Unë mendoj se këto padit i bojnë mirë Serbis, do të demokratizojnë Serbinë ma shpejt, në ndihmojnë edhe neve dhe ndihmojnë në ata që jetuim aty. Disë e ndë të qarojmë. E para, Këshilli Nacional është formund në vitin 2010. Në 2010, atëre kur PVD dhe UDSH kanë marrë kucimi për të aformuar këtë institucion si i rëndësishëm një mekanizm që duhet të përdoret për mbrojtjen dhe avancimin e identitetit kombëtar dhe mbrojtjen e drejtave të shqiptarve. Do me thonë që atëherë ka qenë themelues, atëherë s'kena pas asnjë përvojë se si do duhej të ishte kjo këshill dhe si do të funksionojë. Dhe tash e kemi përvojën e mjaftueshme për të mbushur të qasur. Një çështje ta kena qartë. Sistemi arsimit në Serbi nuk është kompatibil me sistemin e Bolonjës, të cilin e ka është në Kosovë apo në Shqipëri. Aq më tepër sistemet arsimore të Kosovës edhe të Serbisë edhe të Shqipërisë nuk janë të njëjta. Vetëm tekstet që përputhen në 70% në planet dhe programet në Serbi mund të jenë pjesë e sistemit teksteve shkollore në gjuhën shqipe në luginën e Preshevës. Ndryshe nuk munden. E dyta, kur flasëm për përkthime për gjermanishtës, na kena pakicën gjermane në Serbi. A disa tekste i kam përkthime për gjermanishtës? Cero. Se i te tha do t'i përkthim nga gjuhët gjermane apo nga gjuhët frenge. Nuk mund është me i përkthim për gjuhët gjermane për gjuhët frenge. Sepse sistemi shkollor në Gjermani, në Francë, apo në vendet tjera, është i ndryshëm për sistemit shkollor në Serbi. Ajo të dhëtë. More është kimi, po kimia shkollore nuk është e njëjtë në nivelin ku mësohet në Gjermani dhe në nivelin ku mësohet në Serbi. Nuk është njëjtë. Njëjtë nuk është sikur që nuk mësohet në Kosovë edhe atje në luginë Preshevës, sepse sistemi shkollor këto është 9 vjeçar, atje është 8 vjeçar. Kështu që mënyra e trajtimit të teksteve shkollore nuk është atë çështje sa po mendojmë se shkojmë i marrim tekstet edhe i përkthejmë edhe i lojmë i japim nxënësve. Është shumë më komplikuar, është procedurë e cila do duhet hir në
Këshillin Nacional të Arsimit, Këshillin Nacional i Arsimit ku bëhet aplikimi për aprovimin e këtyre teksteve shkollore, do duhet ta lejoj e më pas ta rekomendoj ministrin dhe ministri më në fund ta nënshkruaj që duhet të aprovohet një tekst shkollor. Nuk mund të qasemi me kaq në mënyrë sipërfaqësore dhe të themi i përkthejmë edhe bëhen. Nuk bëhen ashtu. Okej. Okay. Ti po thotë të sigurojmë të gjitha tekstet. Po, absolutisht. Unë edhe po një ndër kopëm tregon që ka procedurë. Normalisht procedura duhet ndiqet. Mirë, po unë shoh zgjidhjen këtë punë. Dhe është çështje juve, e juja nëse besoni apo jo. Por nuk besoj që ti mund ta zgjidhësh çështjen arsim. Ajo është çështje tjetër, a beson ti apo jo as muj. Unë e di, unë e di që një pjesë e madhe e elektoratit beson që muj me zgjidhë dhe kismet. Në pjesën e parë të mandatit do të zgjidhë. Unë besoj që mund ta zgjidh çështjen e arsimit, çështjen e teksteve shkollore për fëmijët, për dikë që nuk e ka atë problem, sepse fëmijët vetë e kanë Prishtinë, nuk e kanë Buenaft. Unë do të zgjidh këtë çështje për fëmijët. Zoti Pajaziti, masi po thuni që jeni pragmatik edhe po thuni që nuk e zgjidhni të kush e zgjidhim na. Ekzistoni përshtypjet që kur i tregova shikuesve që do t'ju kem, njëra pi pyetjeve që e kanë çuar për ju është që a do ta zgjidhni ju për shkak se ju jeni e keni mangat me Vučićin, sepse i keni votat e tij. Kjo nuk është keq se edhe në Kosovë i vijnë listës serbe votat qytetën e partive tona. Kështu që nuk po them si diçka kështu si tradhti, po a je të sugjeru që e zgjidh alternativa juaj sepse ju jeni më të afërt me Vučićin, i kryeni punë në Beograd. Cila është baza për që ne jemi më të afërt me Vučićin? Për shkak në nivel lokal, jo, për me formu pushtetin apo për me formu pushtetin kryetari i komunës prit partisë që takoni, i vijnë votat e partisë Vučićit? Pse nuk me marrë mi shembull partinë Ragmijës ku e ka votu programin e Vučićit edhe edhe qeverinë. E kanë ata një deputet parlament Sërbisë dhe e ka votu atë. Në Preshev ka ndodhë zgjedhje të parakoshme vitin e kaluar në dhjetor. Dhe në disa vendvotime janë prishur zgjedhjet. Me të vetëmin qëllim, sepse aty ka votu shqiptar në ato vendvotime dhe pastaj, kur janë përsëritur, kanë marrë vota sërbët. Dhe këtu, kush ka humbër, kanë humbën dy këshilltarë shqiptarë, të Lëvizjes për Reforma të PDSH-s dhe të Alternativës për Ndryshim. Në këtë formë janë futur dy këshilltarë serb. Mirë, faleminderit që sqaruat. A mua unë më shku, jo, po du, shikon, e kemi kohën e limituar. M'fal, e kemi kohën e limituar. Unë po du me shku te buxheti. Po folim për shumë gjëra. E di që këtu ka kundër debat po në fund ditës, çështjet për të cilat ju duhet me u përgjigjë është kultura, media dhe informimi si këshill nacional, e krejt këto, për këto ka nevojë buxhet. Nuk mund me fantazu që me 100.000 euro, sa do t'i ketë një këshill, keni me bu mrekullina. Këshilli e ka qëtë buxhet. Shumë po më intereson, në qka keni me shfrytzu këtë buxhet edhe qysh keni me ngrit këtë buxhet. Hajde po folim për sane praktike dhe po fillojmë për juve, zëni Mehmeti, tash po e ndrojmë pak renditjen. Buxhetin qysh keni me harxhu të këshillit, ku kanë me shku? A kanë me shku në dialog, nipa, në punësime, sa kanë me shku në punësime, sa kanë me shku projekte? Partia Demokratike Shqiptare, për këto që e përmendën dialog, to nuk e ka bu asnjëherë Partia Demokratike Shqiptare nuk e ka qenë asnjë organizat nga Preshevë apo të thoje se duhet të kaloj këto. Këto nuk e ka bë, jam dëshmitar dhe këto argumentoj edhe me fakte. Por kisha dashur të lidhem pak me Arbin. Arbi ka qenë koalicion me neve. Ka qenë 3 vjet e gjys. Ka qenë sikur kryetar të jetë se me një votësh më i koalicioni. Asnjë propozim s'kemi dëgjuar për zgjidhjen e problemit teksteve. Unë kam bërë proces verbal, një fjali se kitë Arbit, por vetë ka çu dorën, thjesht ka bën amen aty. Tash nuk e di, tash kë s'po beson se dikush do ta kryje, po beson se kë do ta boje, pse kë nuk i boni? Tash më arsyetu se këta s'qen kanë koalicion me ato që janë, është vërtet. Dua te buxheti. Buxheti është problem, është zoglu me mosnjohjen e popullsisë, dikon është dëmtu këshilli. Çfarë? Është zoglu për shkak ka pas një marrëveshje me Ministrinë e Kulturës atëherë për një fond nga fusha e kulturës, dikon mbi 400.000 euro, po ato kanë mbet vetëm në letër. Mendoj se qëllimi jon, Serbia nuk ka gatishmërinë ngritën në buxhet këshillit, sa kemi pa, e vetmja shpresë mund të jetë Republika e Kosovës apo Republika e Shqipërisë të ndihmojnë këto pika shqiptare ta ruajmë deri në ditën e fundit që do të bashkohemi me Kosovën. Mirë, me 100.000, ku kemi harxhuar 100.000-shin? Po, është plani financiar zakonisht bëhet, edhe kur nuk dalin ato nevojat sa kërkohet. Po, sa për me shku rruga? Po rroga normal duhet me shku tash me ligjin e ri duhet me shku 50%. 50%. Me 50% tjetër, çfarë doni me bu? Po me 50% tjetrin duhet
të ndahet në këto fusha, në bas të rëndësis, kuptohet se është vështir të bëhet shkallëshmëria rëndësis, pasi të gjitha fushat janë të rëndësishme dhe kanë të bëjnë me identitetin tonë, me rrugën. Po shkojmë të juve, Zoti Pajazit, lutëm për buxhet, bënojmë praktik, ku keni me argjuar dhe ku keni me ngrit. Ja kujtoj Zoti Mehmetit se kryetari i partisë i ka dhënë mirë njohje Vučićit. Para ma pak se 3 vite. Dhe këtë është nuk zonë njëve. Juve me ku koalicion me ta. Jo, kjo nuk në arsujeton. Nuk në arsujeton. Ju lutë. Veç pak. Ju koalicion. Cilet janë kompetencat e sërbe në Lugin të Shqipë. Mund të jetë kryetari ka dorë të bëjnë një gjysë. Gjysën e pushtetit që e ka marë sërbet. Punësimet, se i përket punësimeve në këshillë nacional, dhe me thonë, pjesa dërmuse janë e PVD-s. Këta kërë kanë themelu, i kanë mush vendet e punës, dhe zotri Mehmeti është sekretarat i. A ju konë PVD u konë? Sa i përket kryetari, sa i përket komisionit për aksim... Në me kjo konë PVD, në atë kokur është formë qëllit nacional. Kur të foshtë, jo në ndërprej, ose janë isë edhe në ndërprej ti, po të anete nështë të ndronë në diskurse. Jo, se ndroj hishë. Kryetari komisionit për aksim, që ka qenë në kuadrë qëllit nacional, ka qenë kompetencë e ti, të bëjë propozime dhe ka bërë propozime, dhe këj komision vërtet ka punu mjaftë. Mirë po, gjithmonë kanë qenë problem barci, sepse këta e kanë detyruar dhe kryetarin që të tërhesh në shkrimin për një marrëveshje të caktuar. Këta e kanë mëthej shkrimin nacional. Shka kom bërë? Po e më verti, ke falsifiku proces verbale, keni pruve ndime... Po ke falsifiku proces verbale të janë... Keni pruve ndime të cilët... Si argumenton ti këtë falsifikim që po fletë? Po ti e ki po falsifikimin e fundit, tash ke në shkru në emër të kryetarit... Cili, kam në shkru në emër me mjeti? Ti ke në shkru në emër të kryetarit i këshillit ekzekutiv. Nuk ke në shkru, kam të drejtë, jam sekretari i këshillit. Nuk ke të drejtë. Kam të drejtë, po pse u pranu në shkrimi jam në ministri, kur bashkëpunëtori jotë nuk ishte, por me në shkru. Zavendës kryetari, bashkëpunëtori që ishit PD, pas taj alternativ, tash fond ku me ditë ku dalëni. Do me dhonë, e unë e në shkrujte, do me thonë e në shkrujta une për zavendës kryetari, ministria pranoj si rekullës dhe jom sekretar, jom kam autorizim nga kuvendi, kryetari mund tjetë në lëtim zyrtar, a fati ligjor kërkon të kryet, dhe kjo. Mirë, une po du ju me përfundu për budget, 100.000 euro, ku po shkojna, ma konkret? Gjysa do të shkojnë për roga, sepse këta kanë ngarku budgetin me këtë pun, mund të ketë dhe bashkëpunëtor profesionalit të pa roga. Me 50.000 qa mundet me bonjeri, edhe so ki merit? Ne mendojmë se do të nëshkrujmë marveshje bashkëpunimi me të gjitha, me mediat, me organizatet e qeveritare dhe me grupe tjera të interesit, ku mendojmë se do të participojmë në projekte të ndryshme me të cilet bashkarisht me këto organizata do të konkurrojmë në për ministri për katse, ambasada, kështë në ratë. Urdhënë, zotin Saliu? Unë insistoj që këshili politik të nacional të depolitizohet. Parimisht, sepse diri sa egzistojnë në këto kondita kështu, vetëm po reflektohen mos marveshjet politike në këshillë. Pasojat e këtyne mos marveshjeve e kanë reduktu këshillin edhe në kompetencë edhe në numër në të kaluëmën, edhe tani të njëta gjëra për përsëriten. Nëse forumi shqiptar për zhvillim ekonomik në Serbi arrin që ta bind elektoratin në Serbi dhe të votohet, do me thonë, kjo që ne insistojmë, bëhet me rotacion, si forum i shtojmë 50.000 euro si fond këshillit nacional. Dhe atë do angazhojmë profesionist. Do me thonë, ju keni me bu 50.000 shen që ju ka met jashtë rogave, keni me bu 100.000. Me korruptu këshillë. Nëjse, ju interpretone si doni. Se, ka me ndritë fundit. Fondi nacional sa është i dedikuan për fond, forumi ekonomik ishton edhe 50.000 euro. Nuk thash se aj fond është personalimi. Fondin mund të abojmë bashkë dhe du të amenagjojmë bashkë, sepse është i gjithë shqiptorve. Nuk është asi Preshevës, asi Bendvejës, asi Bujanovës. Shtylla kryesore, po. Falim derit, Zotni Saliu, jo ku keni mi, qush keni mi ndash të pare? Do të flasë kështu me dinar, pasi kam disa statistika më të sakta. Bugjeti është pra 100.000 euro në dinar, është 12 milion dinar, nuk është 50% roga, është më shumë, pra 8 milion dinar, jënë dajtë për vitin, të më thonë, 2017, jo këtë vetë. Ajo është ti da e lore dhe nipa në punat e? Këto roga duhet jipën pasi që o thalë ma herët i kanë zonë vendet, është një vend, një institucion me shumë pak mundësi punësimin. Nuk jemi kunder punësimit. Shkun 8 milion dinar, metën, me temën, metën 3. Po 4 milion dinar, këto janë shpërndane për komisionin, 1.5 milion dinar ju ndajtë për arsim, 700.000, 800.000 për këto. Ko kanë hargju, kryë buzjetin në 2019. Hajde, 2020, 2021?
të gjitha këto do të mundohemi që të bëjmë përmes donacione. Domethënë ligji i lejon donacione nga Republika e Kosovës së Shqipërisë. Ku keni më njëk donacione? Në Republikën e Kosovës do të ndjekim donacionet në Republikën e Shqipërisë. Ne e dim se Republika e Shqipërisë ka një ministri të diasporës, e cila sigurisht pret që ne të konkurrojmë me projekte apo të kërkojmë projekte, kështu që nuk do ta lojmë rahat atë ministri. Sigurisht do të mirpresim edhe 50 mijë euro të shoqatës, zotrit Muharrem, pse jo, le të vinë ata, le të ndihmojnë. Ai sigurisht nëse sfitoni jap. Ai duhet ta ndihmoj, fitoj, sfitoj. Nëse ju paguani domën, nëse ju keni qenë pjesë e këshillit në kohën kur e keni reduktuar prej 29 këshilltarëve, keni ulur 15. Keni reduktuar na, jo. Ka reduktuar Serbia. Po Serbia ka reduktuar, po a dini pse ka reduktuar Serbia, po s'po doni më treguar. Për çka? Për arsye se bojkotuan zgjidhjet edhe pastaj kanë marrë si parametër numrin e antë regjistrimin e popullatës e kanë bojkotuar shqiptarët. Po, po, dim arsye pse kanë ndodhur ato. Mirë, më fal, po mesim te buxheti, po du zoti Mustafa pi juve me ditë që to 50% po shkojnë rroga. Ma shumë, të edhe e të përshkojnë rruga? Këshilli nacional nuk është këshilli politik, po është këshilli nacional shqiptare e para. E dita, sa i përket fëmijës të më, a përdi ka 3 vjetë, alas ka fillu me shku në shkollë, prete edhe pak, e tonë e shofëm. Ves një e ke? E dita, po, një. Po. Çka 3 vjeçari nuk shko për çka 3 vjeçarin e patën fjalën që shkon në shkollë shqip. Okej. Ku kemi shkollë? Hajde bash. Edhe në San Teatr. Në komunën e Bjanovcit është ndër të paktat komuna ku partia e Vučićit nuk është në pushtet. Ndër të paktat. A imagjino ku është shumica shqiptare në Preshev, ajo është edhe atje në pushtet. Ta sqarojmë, sinqerisht folim për secilin send. Pa dashur kurrë me manipulu. Çështja e buxhetit, i themi, është e përcaktuar me ligjin mbi Këshillin Nacional të Pakicave Nacionale. Është e përcaktuar taksativisht ku thot harxhime tash etutje, se ligji është aprovuar tash para 2 muajve. Thekson 50% do duhet të jenë për harxhimet e këshillit dhe 50% do duhet të jetë për financimin e projekteve të caktuara që i ruajnë dhe avancojnë kulturën shqiptare. Për mendimin tim është buxhet i vogël, deri tash është shpenzuar që është shpenzuar, por në të ardhmen nuk do të mund të shpenzojë. E para, na duhet krijojmë shemën programore e cila do të jetë afatgjate se si do të shpenzohen parat dhe e dita nga shema programore të nxjerrnim projekt buxhetin për secilin vit veç e veç se si do të shpenzojë. Ajo që është e rëndësishme në kuadër të këshillit, e që është kompetencë e këshillit mund të formojë fondacionet të caktuara. Në këtë rast mund të formojë fondacionin për arsimin shqip, fondacionin për kulturën shqiptare dhe fondacionet të tjera që do të ndihmojnë në ruajtjen dhe kultivimin e identitetit tonë kombëtar dhe në realizimin e lirive dhe individuale dhe kolektive të shqiptarëve. Në këtë drejtim, ne mendojmë që në një bashkëpunim të ngushtë me Republikën e Kosovës dhe Republikën e Shqipërisë do të mund të krijonim me përmes këtyre fondacioneve për të inkurajuar nxitur cilësinë në arsim, kulturë, informim dhe përdorim zyrtar të gjuhës. Faleminderës. Për fund, shumë pak kohë kemi, unë e kom kanë urdhë. Në shtator 2015 kanë qenë zgjedhjet lokale në Lugin Preshevës. Mbi 2000 persona kanë ngelë në kufi, nuk kanë pas drejt me hyjë me votu mrena, sepse në thoj zakaro sistemi. Parti që kanë qenë pushtet, kanë pas mundësi mos me i pranu zgjedhjet, po i kanë pranu zgjedhjet edhe në Medvegjë është reduktu, do me thonë, e drejta për të përfaqësuar edhe për qenë përfaqësuar, si konsekuencë se kësaj vazhdojnë me i fshi adresat edhe me i pasivizu e me radhë, kështu që nuk e kuptoj si vazhdojmë të mbojmë gjallë një konflikt interesi. Duhem që përmes partive të menaxhojmë Këshillin Nacional. Këshilli Nacional është mbi partiak, duhet të jetë kulmi i gjithëve dhe njerëzit e politikës larg duhet të mojnë durr nga kjo. Nëse duhem që ta zgjidhim problemin ton në Serbi, edhe shqiptarëve në Vojvodinë, edhe në Beograd, edhe deri në Tabanovsku ku kufizohemi me Maqedoni. Kjo është porosia më fundit. Do të shaj ndërlidhë veç pak se i mora disa akuzën shi replike, po na akuzojnë për bashkëpunim me Partinë e Vučićit, pikërisht Partia e Vučićit. Në mandatin e kaluar, zgjedhjet parlamentare ja ka mundësu këtij zotëni që ti mush kutit dhe ti çoj dy deputet parlament Serbisë. Mos rrej pa lidhje. Veç pak. Mos rrej. Ki kujdes si me një audiencë pak më gjonë se në ato televizionet që jemë su ti mush prej kështu. Gjithashtu, kjo nuk mund të imbroj drejtat e shqiptarve, sepse 50% pushtetit e ka dhënë Serbëve. Nuk është shumë e rëndësishme kë ki koalicion, është e rëndësishme sa i ke dhënë përfatësim atyre. 50% në Bujanovës kanë pushtet Serbët. Kjo është shefi grupës këshilltarëve dhe partia e tij është në pushtet që nga viti 2002 vetëm një mandat ka qenë opozit. E popullata? Më lejo të theksoj, 50% pushtet. Çi shpedim me ti e kon njëjtin koalicion para 4 vjetë. Ai e kon, ai e ke dhon 50%. Jo, se kon. E po çi shpedi ç'është ti ja kena dhon 50%. Ja kena dhon 50%, po nuk është e vërtet. Kjo është gënjeshtër e pasur. Është debati tepër për Kosovën shqiptarëve. Po, jo më shefi grupës shqiptarëve. Ku ke përfituar ti pushtetit? Çi shkon për prona, ke fal borx deri në 5000 euro për pronën tonë.
ku e ke uzurpuar dhe tash jeni privatizim e sipër, ku ne kemi në programin ton që do ta aty do ta bëjmë galeri të arteve. Apo krijetar komunës që tugarua apo si nacional. Me ble ato për 2-3 euro sa me shirit nacional apo krijetar komunës. Ti e ke uzurpuar hapësirën publike, nuk do të hin kët konflik. Unë nuk jam interesum. Unë jam interesum i bosh shqiptar bashkë me udhëheqim njërin më të mirë qillin nacional. Kur ti ke ftuar mua për me ardhur në koalicionin ku marr zyret tonde dhe gjitha kushtet që ti ke përcaktuar. Po s'ka lidhje ku kam qenë. Është për mua të rëndësishme parimin. Për mua është rëndësishme parimi, nuk është e rëndësishme kjo. Unë ideali nuk e kam. Për mua është e rëndësishme ideali, ajo partia. Atë ndroj krejt. Kur ne kemi thirrti në koalicion të s'ka ardhur, kur na ke thirrti neve na kemi ardhur. Gjitha kushtet që ti i ke drejtu ndaj neve unë i kam pranu. Ti ke qenë përfaqësuesi i grupit tonë, unë kam qenë përfaqësuesi i grupit tim. Është e vërtetë, janë publike të gjitha. Është vërtet. Mëmbre se Bojanoci Preshevë janë të vogla, na njohin ti. Nis mos e ki dert. Krejt këto që i flet si gënjeshtra, ato i dinë që janë gënjeshtra. Ja, këto janë publike, janë gjëra të cilat të gjithë dinë, edhe fëmia jote, edhe fëmia ime. Fal, përfund i kemi disa pyetje. Jam 3 vjetëve, mos flet me kështu për familje, mos u bëj tjetër. Shkon çerdhen në fshatin të Romës. Sot jetë jetë në Prishtinë rreth me ti. Ti të lidh me Bojanocin vetë pushteti, kur çdo tjetër nuk lihet. Ti e provon apo bosh kryetari i Qytetit Nacional? Jo, është e papranueshme. Plotësisht është e papranueshme. Ti je një njeri konfliktuos dhe kjo ti je nuk të bën hiç. E para, e dita, sa i përket librave dhe krejt çështjeve të shqiptarëve, nëse të kujtohet ti ku organizuan protestat. Po, të lutna. Po nuk i organizu ti. Ne kemi majtën konsulta dhe të gjitha forumet e rinuara të partive. Ti po thirrësh shpëtimtari po jenon si ti ke organizu protesta. Po çfarë proteste ke organizu ti? Çka e të folë? Të gjitha partit politike, forumet rinore, kemi qenë organizator të protestave. Ju në një protest keni qenë në pushtet dhe bara ju ka ra juve dhe aty keni përzjedh njerës për të dhe majisa për të vesh. Njerës të cilët Njerëz të cilët kom organizuar. Pikërisht për libra kom organizuar. Ti e ke organizuar po mua. I din të tjerë, do të kanë mësuar. Jo, nëse ti emrat protestë po lejo. Ti i ke bojkotuar të gjitha, edhe protestat, edhe organizimet. Nuk është vërtet. Faleminderit. Faleminderit. Tash vetëm një pyetje të fundit. Vetëm një pyetje të fundit, më falni, ju gjithë në tavolin bashkë me edhe me kandidatin që sot këtu, jeni burra. Mu po më intereson qysh keni me menu edhe për disa sende tjera, si për shemë qysh keni me përfshi gratë në programet e juja. Mundet me qenë send totalisht i vogël për ju, po masi pyetjen e njëjta kena bo kandidatëve për kryetarët komunave në Kosovë edhe ju. Më kallëzëmni qysh keni me përfshi, qëfar përqindje keni me dhonë për pozita, buxhet që kanë me shku për gra. Po, Ligjin Serbi në listat me të cilët kandidojmë, po, e parashet që gjdo e treta tjetë femër. S'keni pas qare, i keni shtu kukin e dorë. Po. Kryetar zbëjke vërtet... dhe që në vend të jena, i gru jo, zbëjke. Varet nga vullneti, është për të ardhur keqë që femëra shqiptare realisht nuk janë shumë aktive në politikën. Qysh keni me aktivizu? Sa so pare kemi shu na drejtem, me e stimulu angazhimin e grusë? Do të mundohemi që 30-40% tjetë për stimulimin e grave. Mirë, saj përke 34% bugjetit apo të venet? Bugjetit. Vendet punën në Këshill Nacional nuk kam. S'ka mu, a? Jo, nuk mush. A e për ato që jo mush, kalëzëm sa janë gra që ato që e keni mush? Ndoshta vetëm pastrusje. Pastrusje. Pastrusën veç grue keni. Qush kena me ndru qëto? Hajde plani, Zëdi Mustafa, qush me ndru që në Këshill Nacional, kejt ko kanë bura, përveç kandidatve dhe mrena, duhet krejt bura me qena? Jo, absolutisht, na jene për inkurajimin e gruas dhe të jetë prezence me kualitetet dhe civilere shtuar e shoqërisë tonë. Në këtë drejtim duhet menduar dhe të marrë përgjegjësitë, përkatësisht të lihet hapësira publike që ato të apushtojnë. E dita, një, ta them sinqerisht, nuk e kam problemin e gruas ku ka me punësu, atin. Se kanë disa që kanë problem ku me punësu edhe mi punësu, kështu që unë se kam problem. E keni për bashkëshortet e veta? Po, po, po. Unë nuk e kam problem. Mirë, a bashkëshortet e tjerëve, a mund është më kallëzu që është kemi punësu? E, tash pjesa tjetër. Jo që tondër, masi e jo tja e pas ka qitë problemin. Po, po. Punësimi i grave në Këshillin Nacional është një administratë shumë e vogël për 6 anëtarëve, plus sekretari bën 7 veta. Ajo që është e rëndësishme që të jenë të kyçura drejt për drejt në zgjidhjet kualitative për arsim, kulturë, informim dhe për përdorim të gjitha. Ka gra, le të them, gjinisë më të bukur që janë të përgatitura për të marrë përgjegjësitë, për të zgjidhur këto çështje dhe unë besoj që do të jem pjesë edhe e organit ekzekutiv dhe do të jem pjesë e Këshillit Nacional, si vlerë e shtuar që do të zgjidh problemet e shqiptarëve. Do të zgjidh probleme po në rroga edhe në buxhet a keni më përfshit. Unë po duni far përqindje buxhetit me mamën. Është rekomandim i OSBE-s, të cilët i kanë miratuar dhe Republika e Serbisë, që në kuadrin e këshillave nacionale të ndahen në proporcion
dhe të përfshihet gjenia femërore në ndarjen buxhetore, por kastisht i thonë ndarje buxhetore edhe në linjat e barazisë gjinore. Besoj që të gjitha projektet e mundshme që do të realizohen do të jenë në të përcaktuara edhe mbi bazën e projektimit buxhetor gjinor. Kallëzëm diçka, nëse të vjen një projekt prej një shoqate kulturore, prej një media që është që nuk e përmbush 30% gro. A ke mendon? Unë nuk e besoj që duhet me përmbush 30%, që në ato duhet të jenë edhe më tepër prezent në për ato. Po mua më intereson, a keme e dhonë qatë projekt nëse se kanë bushu në abilje 30%? Absolutisht jo. Se besoj që projekte sa i përket kulturës edhe arsimit prekin vetëm gjenin mashkullore, sepse ato jënë për dy gjenit. Zëti Mehmeti, çfarë premtimi po e për me përfshi grot në projekte? Ne kemi pas kryetarën e forumit gruas aty në seantarit këshillit. Në këshillit ku duket janë ka gra, ka Ardita Sinani, Gjemile Aliti, Emine Sinani, ka antare pa, ka qenë pa të përshira, kanë qenë në këto pa ushalet për në këshillit. Në komisione ka pas gjinia femërore dhe më thonë e përfshirë. Gjatë projekteve, organizatët, zakonisht nuk ndahen më gra burra kur të organizohet diçka. Ato u bojnë bashkarisht të rritë, kemi prej foton që kemi përkra vazhdimisht një organizim shumë i respektuar që kur s'ka qenë votus partijës tonë, kur nuk kemi në bërë kësi ndarje, me dhe këshili dhe dikun ka punu të rejtë, kështu që... Te budgeti, apo premtoni që kemi me këshyrë që 30% mas paku ka më shku grave, mas paku? Po, te budgeti duhet të shkojnë kuptohet në bazë planit financiarë, që është parashive, nuk dojmë të diskriminojmë, ne inkurajojmë, ne tentojmë të kontaktojmë, të ofrojmë, edhe këtë gjeni të angazhohen politikisht më shumë, kur të na për shkak vendit është pak ma problem të angazhohen. Nëse i ki që të forumit gruas, bashkë po më interesam, pëse zbëjke njona me qenë kandidat për kryetarë, po dushe ti? Bile, ato... Kemi të mira në partit? Veç pak, ajo tash është në listë e dyta, e kemi lutë me kandidu, o deklaru publikirë se nuk të të rriqem, vërtet ka qenë, mund të kontaktojnë e kjo është vërtet që përta. Shumë po vjen mirë që keni lutë, se më që e këshit thonë këtë. Mos kështë e vërtet, po vjen mirë, ju e keni lutë. Alternativa, e keni lutë, Naikon? Alternativa, si parti e remi një qasje ndryshe, nga numri 15 i këshiltarve që jenë propozuar, 8 janë femra. Dhe nëmër janë numër 1, numëri 2, 3 dhe 4 janë prapë femra. Pse, si unë e kompjitim, pëse zbëgje numëri 1 me qenë femën? Nuk është që numëri 1, por është puna që unë jam këtu i vetëmi që uheq një parti politike në një qytet, dhe unë kam qenë nominuar nga kryesia, ku kam qenë edhe femrat aty, dhe është marrë vendim unë anim. Po të ishë marrë në një vendim tjetër, sigurisht se do të këshim pranuar dhe ne. Pa e inkurajuna i gru se merë qatë... I kemi inkurajuar, mendoj se është një hap pak më te se të tjerët... A një shkosht inkurajuar, nëse jelë shumë venin, ti thu që unës po konkuroj, ti. Po ndosht në ndërkohë jelë shumë vendin, të ditës. No, shta. E kemi një zonjë e cilë e ka tre fakultetet të kryera, është e dita në Lizë. Ti sa e ki të kryme? Unë e një. Pra, ki muj që ato me trep, ko ka ma e mirë se ti. Nuk e kam propozu forumet e partijës, nuk është fajnë. Nuk e di s'u karon me. Mu sakrifiku, mirë. Zubi Salihu? Forumi Shqiptar për Zhvillim Ekonomik në Serbi edhe Shqiptar të Medveç nuk kanë pas fat deri tanit menagjojnë me këtu funden. Medveç se të gjithmonë politika është koncentruar ose në Preshevë ose në Bujanovcë. Në këte moment jemi paracitur 50 me 50%, dhe me thonë janë 3 bura dhe 3 meshku dhe 3 femra. Bartëse e detyrus në Këshillin Nacional do tjetë profesor doktor Naile Mola, e cila, do me thonë, kur e thashtë dhe më herë, e kemi arsimin si shtyllën prioritetin kryesor, është përkrisht bara kryesor që do i takoj asoj në këte. Dhe pasta i kemi edhe një magjistër të shkencave dhe një juristë të diplomë. Një pytjen për ju, magjistre, gratë menë, që me mund heqë arsim, a zbëjke me i qitë në kry? Ja, në kry është problemi se edhe këto vrejtje që nëzorën këto bashkëbisedusit dheri tani, gjitha lidhen me Beograd, me ambasada, me kontakte të huja. Po ku që i gruja asu një qelë që ato vena? Jo, pikrish, për ata e këtë dhe me i bon. Doktor Isha jeton në Beograd, veprojnë Beograd, është shefi katedrës albanologjike, dhe këmi po matë arsyshme për aspektin funksional, se jo për ndo një arsye tjetër që tjetë atje. Mirë, faliminderit gjithve që ishë këtu prap po du vetë me cek në fund, që zëtëni Sami Salihu nga Lërë PDSH-ja është gjithashtu kandidati cili për fajtonin, nuk është këtu, jo për fajti, edhe prezentimi i programit ti do të bëhet në kallëzo.com veçant për këti debati që e zhvilluam sot. Ju falenderoj gjithve që ishë sot këtu dhe ju dëshiroj zgjedhje
të drejta të mira edhe gjithë shqiptarëve që janë diku mbi 80,000 që janë regjistruar për me votu në zgjedhjet e Këshillit Nacional, i inkurajoj me mos me nejtë në shtëpi, po me dalë me votu të diele në mënyrë që me mujt ma vonë edhe me pas me ftyrë, me kërku llogaridhënie prej kushdo që fiton këto të bëhet kryetar pas të dieles. Ne do ta përcjellim punën e Këshillit Nacional Shqiptar, kaq kemi për sonte. Natën e mirë.